HE back from Shiro as well, even landing the players on long. A massive amount of damage being done there. The AWP shot is forced out to miss, and Taris taps up Axel. Shiro is all alone to make a big play with that first kill and no more. Major rushes him down. Woxic also extends against Hobbit, and that should secure the round for Eternal Fire. Cloud9 have not been too keen on the retakes from the disadvantaged situations. Electronic might stick around for an exit, try to look for the AK, another one if he can find it. And Perfecto might even get Calyx as well towards second mid. There it is. So a little bit of an exit. But again, this round is going the way of the T's. Well, that was a very good change-up for Major instantly. So as soon as they recognize that it's a double app setup, you're probably anticipating that there's one more player out on long, or it's open, or they're playing 3B. So their initial plan of action, as soon as Calyx can come over, there's two in apps, is send it. Have aggression. And how quickly do they get into that pop setup? They wrap long very quick. They trade out the mini pit player of Axel pretty much instantly. And then Shiro, in that kind of range, you might get away with one. Even two would be a stretch, and then just get overwhelmed. And that's exactly what Eternal Fire did. And Cloud9 can once again drop some weapons and get another buyback here with the saved guns. Of course, the money on Perfecto and Shiro, so they'll invest into most of it. Trying to see if they can respond towards Eternal Fire. Hell of a take of the ace side. How much more can they gain out of this? Three players trying to make their way into the brackets entrance. You've got one man particularly aggressive of Electronics, and Taris caught off by Shiro. Woxic can respond with the information given up by the aggressive peaks. Meanwhile, Arcadia strikes out of the apartments as he made a move with no contest and no info given up to Cloud9. Struck at the perfect moment, the moment he knew that they were vulnerable. Another impact 2K for him that gets the round for Eternal Fire. That's just a good relay of information. Again, you know if that AWP is going in for a boost like that, it's a double stack. And because you dealt with the other rifler of Electronic, bang, you send it in on a timing. Cloud9 are just going to try and reposition on the bomb site. They're going to change up where they're holding, and instantly Arcadia can just walk out of the apartments, catch off the AWP, and then bang. Second kill out there towards short. Just great manipulation of the reposition from Cloud9, exposed from Arcadia. Eternal Fire closing the gap here. Another 8-7 maybe on the table. We talked about the CT side importance for Cloud9, how they ran away with it in their previous map-ups to this weekend, and Eternal Fire have those statistics that favour the CT half of things. This defensive side be vital to both teams, and for Eternal Fire, you have to wonder whether or not that confidence swinging into the second half, if they're able to get 6-7 rounds, would be enough. Will be enough for this next round here. There is no true buy for Cloud9. And this is where you want to try and get as much out of the riflers as possible, both Perfecto and from Hobbit. Saving in the rifles from the last round, need to make damage happen, need to try and turn this into something that's threatening. Eternal Fire, for the first time in a while, has actually received some breathing room, and that they won't be up against another rifle. Centaurus. Forward man here in the banana position. Both rifles ready to receive him. They'll do the damage. They won't be able to get the kiddies on 6 HP. Those nades. Molotov. Getting damaged up at their own right. Perfecto and Hobbit need to escape here. One will. The second man's going to stick around. And not even a half-wall flash coming through for Eternal Fire. Just a dry overextension from Xantares to make something happen. Takes a lot of damage in the process. And they've got banana control, not at the top end. Arcadia starting to work out of the boiler position and at least keeping eyes towards Porch. Major shoulder baits out Perfecto, and now spots the second rifle. The flashbang sent towards him. Perfecto needs to fight this fire, and he can't quite get the man. Now Hobbit counter-rotating into position, but now they're aware that the M4's out on this bomb site. They might lean in towards the A play, assuming that the 3 players out there are on pistols alone. They're right to do so. But that's where more Cloud9 players are at. Can they get anything done with it? Not for Electronic. That kill was important, because that was the only real weaponry that they had towards the A site, and it could have been a 1-for-1 trade. You'd imagine that A is going to get overwhelmed, and Hobbit's just going to save the M4. Swinging at Arcadia.
Smokes down towards library. USP in the back of the bomb site. It's actually Shiro that gets a headshot on Mercadia, and Axile lands one more as well. 11 seconds. Calix engages one. Axile needs to hold on for a bit longer. He doesn't quite do so. For a moment, you felt like it might have been a miracle round there from Cloud9's A defense, but just about recovered by the firepower of Eternal Fire. The AK stays in for Hobbit. The T's get to 6. That's a pretty good round from Cloud9. I don't think you're going to be too disappointed in that one. Yeah, okay, it could have potentially been a third kill, but they had both the riflers out on B, right? So the only way that that round turns into something extremely unlikely is if you push, you know, if you can force the T's to take banana control and execute towards B. Might get some Taros on the way out here for Hobbit. There he goes. Free AWP. Second player coming though, you better be careful. Ooh, just evades what's it. Oh no, he doesn't get the AWP. It's not free. Thankfully, Shiro can afford it still. Eternal Fire. Indeed, they have closed this gap. Yeah, that was an important kill right at the end there, because that's the difference of Shiro potentially having the AWP in round 15 with more, right? With the idea that he can have the extra piece of utility, he can have the extra kit. So while it still comes out, there was damage. And it does make an economical shift. Shiro out towards the mid-control of brackets. Not with a teammate, not with a boost, and not aggressively. Instead, just waiting to see if there's a jiggle out from second mid or in case of a rush. Now ready for the apps take. Shiro has seen one, lands the leg of Calix. Reveals himself to the T side, yes, but is going to start that could turn into an easy kill later. Ideally, they want to get a supporting frag out over on the B site, and Hobbit was looking for it, but didn't find his man. A heavy rotation as of right now to pick up some nades out there from Spawn. The double mollies from Porch is actually doing a huge amount of burn damage. The spam from Axile up from Keo. I mean, Mercadia must have heard all of that burn damage and thought this was a great opportunity. Flash me in, I'll get you a kill. I think Hobbit just got spotted there by Centaurus. A slight peek out of that shoulder. Yeah, he knows. He is going to walk his way into the bomb site and be completely uncontested. AK swing for the shot. And they have gained the bomb site for it. That blocked smoke might provide a concern if the CTs can get here and punish it, but tentative peeks from Perfecto means that they're just going to allow the T's to cross, get that second smoke back in instead, and secure the bomb plant for round 15. It's a retake up for Cloud9 here. Let's see what they can do. And not a huge amount of nades to work with on the retake. They can smoke off Banana and flash in high. Electronic needs to deal with Woxic straight away. Low HP can only get the dink off with the M4. The AK can do him one better. Advantage, Eternal Fire extended to the second. Perfecto finally gets that trade, switching back to the AWP as well. Calix. Now backside defensives, and Taurus might be the man to play off of Viv's contact. He gets another pick in, and Calix will be there for the closer. Eternal Fire could have let this half get well out of control, but one good turnaround, follow up with a couple of good rifle rounds themselves, and they can make it 7 to close the half. Yeah, fair play to Eternal Fire, because you bang on. That looked to be a first half in which Cloud9 were going to stretch for 10, maybe even 11 rounds and just make it so uncomfortable for their opposition. But instead, they've actually worked really hard. And again, that's always going to be the case. Whether it's a first half, whether it's a second half, whether it's map 1, 2, or 3, unless you're giving your absolute A game, you ain't going to win against Cloud9. You ain't even going to be able to show up a challenge. But right here, they're proving that they have what it takes to keep going and to keep fighting in this series. Pistol rounds now for Cloud9 to try and storm the A side very quickly. They are not wasting any time to get involved with this. Goosh down on Woxic, the 4 points of health. Zentaris out at Speedway. You're going to have to run back turn to the T side. They don't manage to punish it. There's smokes down for the CTs to suppress that B entryway. And it's going to allow Cloud9 to cancel, and what a timing that is from Electronic. Just when Mercadia was out there in the apartments, now Perfecto gets a kill. Double up. Third kill could pour their way. Indeed, Perfecto will land his 2. And the A site has been taken, and I mean, Shiro's well aware of the fact that the R2 players are out here on the B play. Take the fight at Banana against Zentaros. Might hear both sets of footsteps and just get the information for certainty. Take the headshot instead against the man and Major. Last player known. Does get caught off guard there for Shiro's part of things, but this is a 1 versus 5 for the man. And the Julies of Axai will shut him down. Perfect round for Cloud9 as they take the pistol.
Cloud9 have had some incredible pistol round victories over the course of this entire event. And I think one thing that they definitely show on their T side, on Inferno at least, with their pistol rounds is they like to be very default heavy. You look at that round, they've got CT control, they're trying to cut rotates in apartments, they're trying to cut rotates out for brackets, they've still got Shiro maintaining the bottom banana presence. Eternal Fire struggled to deal with all of those cutting players. Woxic with the scout looking for an opening kill. The nade stack takes him down to 7 points of health, however. And not great for the only rifle in this round. SMGs as Antares and Major for the supporting elements, but ultimately now we've got to step up to the plate and be the main fraggers here if Eternal Fire want to steal anything from Cloud9. They themselves are playing a relatively fast pace with their own MAC-10s. Only one AK in for Axile. Facto's Galil as well. We'll put Woxic over on the B side. As soon as I hear that scope, yep, I get a spam. You already know that Woxic's going to be very low. As soon as you rotated for contact and everything. Starting advantage. Favouring Cloud9 on the damage, and now for the kill. The Molotovs and smokes are sent down. Cross and Coffins locked out. A re-smoke on Coffins especially. Major, even blinded by the flashbangs that come forward. Not even needing a smoke there. Hobbit takes the fight, wins it. The last three players are saving their guns already. Cloud9, another early start in the half. And this is where you take back to that opening game against OneWin, that second half that we saw from Cloud9. It felt as if the deeper that the game went on, the less opportunities there were to come back, the less opportunities there were for OneWin to show what they can offer. And you start thinking to yourself now, okay, you're up 10-7, you'll be up 11-7 because it will be a very light eco with the saved-in upgrades. How many more rifle rounds are we going to give Eternal Fire until it's done? Until this series is finished and Cloud9 get to 16. Hunt actually does lose up one SMG and another one kill for against Shiro. Axel gets Wakadia back to ensure that very little stays in for Eternal Fire, so it is going to be a much harsher eco. I mean, if you want to talk about which rifle round you see of Eternal Fire as the one where they concede it, I'll remind everyone that it was an 8-7 scoreline at Anubis, and it was around 11-7, 12-7 where we said, right, these have got to be the rounds where Eternal Fire take it, otherwise they're going to lose all sorts of control and momentum. Perhaps it's a similar story here, yet to start on CT side. Not only did we say that, but it actually happened. I mean, there was no competitive drive in that second half of Anubis whatsoever. Axel out here towards the apartments, waiting to see if there's any aggression towards him. 2 to seek. 1 to find. Aware that there might be a crossfire here, and Woxic is not moving an inch. Neither is Axel, though. Mexican standoff here in the apartments. Unfortunately, the Zeus was in the hands of Arcadia, and I think if the Zeus was actually in the hands of Woxic, he could potentially get a kill here. Obviously, not to overextend, but if this doesn't get cleared, you would have loved the Zeus to be there. Oh, Axel checks it. There you go. An electronic sneaking his way all the way back in towards CT. He's not even being watched. It's a little bit awkward on timing. He wasn't quite ready for the player at the boost, and Zentaris is just about able to turn it back. So a small consolation. However, Shiro has cut the rotations of any retake that is unlikely to come out of Eternal Fire. A site gain. They're going hunting to set the MAC-10 up for even more. If they can find Major. Only imagine that the chat ticks I can hear also just laughs from Eternal Fire. Just like, how the hell did you get out there? Major down. Calyx, all that remains. 1 on 4. Cloud9 is seeking the pure punishment. And that's exactly what they'll get. And this is where we have to look at the star players again. Woxic and the likes of Xantares. Where are they? 9 kills each. Yes, you can say that the kill distribution spread is quite tight, but I think when you're in this position, when you're down by this sort of scoreline, they need these two on City side. Yeah. The AWP actually could have been dropped and would have had armor in this round towards Woxic, but they've opted against it. They'd rather the more utility and the 5 M4s. And even Wakadia, he's also matching the numbers of Xantares and Calyx at the moment. No one's got that X factor at the moment for Eternal Fire. And when you're this deep in the series, when Cloud9 have got you beaten
by the margin that they have when they've also got stars, and the protocols are also when you need that X-Factor to try and make the difference here. Some manic damage done to both sides. The kill not quite found by Perfecto. He burns to death, and the HE gets Shiro. Maybe Xantares and Major have found another way into this game. Oh, this should be another kill. HE up there towards top banana. No, it's chip damage. My goodness, how different this round could have been of just anything. A different HE, a different spam. That was pure chaos. That was both teams fighting so hard for the car control. I mean, even just look at the HP of Xantares and Major, and it proves your point. Could have been those two going down. Instead, Cloud9 lose two, and Electronic and Hobbit are also not doing great of their own right. 10 HP each. It explains this passiveness from the T side, because this doesn't indicate to me that they are willing to go for an execution. This is a full-blown save. Yeah, this has to be. There's no chance. I mean, if Electronic and Hobbit were on 100 points of health, fine, you go for it. But with being this low, there's just no way. Okay, so that's a bit of chaos out there towards Car, and both teams contesting to try and take Banana. I do wonder who's going to give in. Does that continue onwards? I mean, do we just keep getting that fight? Eternal Fire, I mean, as soon as they were retreating, I think they retreated well with utility. You saw Major and Xantares backing off, but rather than just backing off and having your knives pulled and getting into the bomb site deep, they just respond straight away. Get those HGs in, get those incendiaries in. Protect themselves to keep all five alive for Eternal Fire. Cloud9 giving the first back to the CT forces in this half. Only 3 to the good as well. This is a very doable deficit for the Eternal Fire camp. Cloud9 with those save weapons, of course, will buy around them. They've got enough cash. Second follow-up would be massive to Eternal Fire's campaign here, so let's see what they can do. Much more carefully positioned towards that banana position. Not quite allowing the full-blown kills as of yet. Yeah, Calyx, proper deep out here to the pit control. Electronic starting to work up towards bracket. Smoke off long means that Woxy can put the incendiary down and reposition straight away to Moto. Nice nade, timing right there on Major. It lands a little bit short of the mark. The CT nade, though, body blocked, and that does even more unintentional from the likes of Xantares, but it does aid the Cloud9 side. And the HP numbers, they lean in towards the A play. Yeah, Lurk Smoke out there in the apartment. Xantares out here towards Arch is being pulled for a loop. This is all distraction from Electronic. As Hobbit makes it around the bomb site, but Calyx can lock him down as Woxy can do the same on Perfecto. Shiro responds. Axel needs to make his way out of Apps. Electronic has the Quickslinger Calyx covered, but not Wacadia out of library. Bomb has crossed, will get planted. 2v3, Shiro is solo. Axel needs to go massive here. He's already been seen on that jiggle out to the apartments, and Xantares is setting up the backstab to the apartments, but it's being watched. Shiro's got to play passive. Axel can't provide support. Xantares, is he going to duck peek? Yes, he will, but Axel adjusts for it anyway. 2v2 now. Major moving up to the bomb site. There is smoke for either of these two players. There's a flash from Major at the moment. He's low HP, and Shiro's going to catch him. Look for the taps. Wacadia trades it, and Axel's repositioned towards the short control. Opened up. Wacadia's so focused on Apps. Taps it, looking the wrong way, and now backing off. Does find his position in the end, but doesn't get the kill. What a round for Axel especially. Not quite top of the board, not posting up massive numbers, but the impact in that round is what brings Cloud9 back up by 4. It's just the awareness of the situation there from Axel. So it's a 2v3. He deals with that backstab for Xantares. You're probably expecting the last two to come from either short or from long, together or separated. So he knows, because my teammate Ashiro's down there in pit, he can play time. He allows me to go all the way back down the apartments and get out towards short. All he needed to do was play time, and he jiggled out, didn't see that the bomb was being stuck, so that round just gets finished on time alone. Eternal Fire do find the opener here. Perfecto. Down to the hands of Major. Got Xantares as well. In that banana position, in that control angle. Rotations not be seen as of yet here from the CT side. At least not information given up.
pushing towards brackets, and there's a 4-man unit here to defend. Xantares coming out towards long, can work here with Wicadia. Cloud9. Depends on whether they're dry heavy on the setup. Electronic down as Xantares, second kill of Shiro, third man Hobbit. Dry faces again, forced to fight against the second player as Short. Reload finally catches him on Wicadia, and Calix is watching Axel's peek out of apps. And Eternal Fire will get the 9th that they seeked in the previous to close the gap even further on the Cloud9 camp. Money as well starting to be an issue for the T side. And normally, if we have these back and forth rounds, if we have these individual rounds, we're always going to say it's going to backfire against the CT line because it's more expensive, it's going to be more difficult to get the buys forward. For here, though, Cloud9 only had that 1v1 with Axel, and then you're losing the next round without a bomb plant. So the buy that comes back actually hurts them. Two Tech 9s. Cloud9 will feel the hurt. This is Eternal Fire's best opportunity in the series so far. Take this one and get a freebie after the fact. You're looking at 12-11 at a minimum. Momentum you could gain from this kind of a victory right here has to be in the back of Eternal Fire's minds. They've got to focus on the rounds, and Taurus gets out of the way of the utility. Incendiaries of Woxic will try to stall them out here on the T side. It's not going to stop Electronic, most certainly. Quick up, HE sent. Damage done towards Hobbit here. Flashes are catching all the CT players blinded, but Electronic caught in the back by Xantares on the bomb site itself. Man advantage for Eternal Fire. Third and fourth players have rotated. Woxic caught out in the open though. Calix continuing to get flashed. Zero checking him. He's got the bomb on his back though as he goes down. That will call in the last player on the B site defensive. Axel and Perfecto though get a couple of picks. Xantares is on the bomb site. He needs to hold out for Wicadia to get here and provide support. And Cloud9 has slowed this down a bit. Finally, the M4 arrives as Xantares strikes on Perfecto and Axile in a 1-on-2. Burst fire, sees them both, gets the headshot. Last man known, but the bomb is well out of position. He needs to get that planted here. And Wicadia, he's got to be careful about overextending the smoke because it still could be a tap here for Axile. He still might try and draw the fight. 15 seconds. He's waiting. He doesn't know where he's repositioned to. He might have even gone back towards the short control. 8 seconds to the clock. Got to prioritize the plant here and now. Behind the pillar, covered off towards both angles. I set back over at short. Sees Wicadia and lands the headshot for the quadra. Lightning fast from Axile. Top up your numbers. 13-9 for Cloud9. I feel for Xantares. He's had just a sick round. He's put so much in for there. For him to get that kill, to the bomb to dropped out towards Pit, for him to keep fragging and to stay alive, to get 3 kills to make that round winnable, that looked like it was a Xantares special. Unfortunately, his teammates let him down in that scenario. The rotate out from Moto gets caught off guard. Axel wins the clutch at that final pump. And that cost them big time. Individual rounds for 5 in a row. And now the reset goes the other way. Eternal Fire now don't have money. Such a massive round. You mentioned for Eternal Fire to bring it back to a close to even standing. For Cloud9, as you say, though, we didn't even account for the counter reset, but it's what's come through here. A hero M4 for Xantares. P250s across 3 others. The trust they have in this man to try and get a miracle round back for the CT forces. If they can't, Cloud9 will be on the precipice of going to match point. Not quite the match victory itself just yet. Might not be far off it at this stage though. Perfecto with a pick. P250 a major, good for 1, only 1. And Woxic, even out from CT, won't be able to do much. Mac 10 at a fairly long range does damage. Cloud9 up to 14, and for Eternal Fire, I mean, that is the uncomfortable circumstance of not winning opportunities, not winning the best chances you have. That could have been the one that skyrockets the scoreline to a minimum of 1 or even 0. And instead, look at where the scoreline is now. 13-9, about to be 14-9. At least the M4 staying in play. That can be looked at as a positive note. Have a gun buy around it as well.
Loss bonus will build. Eternal Fire must recognize that this will be their last chance. This will be their only way back from the brink here. 5 rounds to make up against Cloud9. They'll have the AWP on Woxic. The rest of the rifles will follow suit, and SMG on Wakalia might become a slight concern. Eternal Fire. This is it. It's do or die in round 24. It just feels so similar to map 1. The way that the game's gone, the way that the rounds have been won, the reset opportunities. AWP gets baited, and for a moment it looked like Cloud9 were just going to explode with pace. Resmoke off towards brackets. Woxic consistently repositioning off of the back of this. Meanwhile, moves are made out towards Banana to see absolutely nothing of the CT side. Calix gets electronic first and foremost. The AWP's up close on the bomb site, flanked and overwhelmed by the numbers game. Shiro and Hobbit take Woxic and Calix. The plant will be secured. Eternal Fire have nothing on this retake. They have no chance. They've got to save those guns. And that's what they'll do to concede match and semi-final point to Cloud9. Just a very creative call coming through there from Electronic into round 24. They know that the buy could be quite limited. They know that the AWP is fighting aggressively out from brackets. It's a lot quicker. I think Cloud9 have most certainly been disciplined with their pace on T side. They've been quite slow. They've been very default heavy. And then all of a sudden you get that quicker pop. You get that quicker counteraction. Even for Major, if he drops this MP9, more's going to be lost out in the round, and indeed it will be. Two M4s do stay in at least. But Eternal Fire, man. That round was pivotal to their game. And they'll be fighting from the back foot for overtime all the way here. They get a third M4, they get a FAMAS, they get an SMG. But what they need is success. It looks like the bracket smoke coming down there from Woxic. They're going to start 3 out to B though. Might have an inkling on trying to contest top Banana. Tagging on Perfecto. HE Molly combination from his teammate, the incendiary of the CT side, down towards the wood stack. It's not even where Perfecto's playing towards. And the smoke to try and suppress the T side. The jump place is being heard. The swings, and Taurus timed that so well from beyond the wood stack. Perfecto's fallen. It's a quick rotate from Cloud9. And now they can start working some further pace out here towards brackets. Electronic can try and create some space. Smoke off out here towards long, but this could just be a distraction. This could be to try and over-rotate that heavy stack that was on B. Knowledge that there might be a one-man contact from Eternal Fire. It's that AK of Major. Hobbit working forward. The AWP of Shiro's hoping for a contact base. Hobbit's looking for the trade, but Major gets out of there. Damaged up to 62. Aware of the AK's position as second CT's on the way. It doesn't have to be the pump straight away. They can double pump it. Xantares needs to flash up high. Needs to try and help Major. Major gets a kill though. Hobbit out in the open. Flashbang assists right there from Xantares, but finally Electronic gets involved with the trade. Slight gaps. I don't think it will be enough there for Xantares past the coffins. Nade sent his direction, will dish out some damage. Electronic given the opportunities to the flash. Does not send Xantares forward. Not yet, at least. Eternal Fire have the advantage. Now, Axel and Shiro are still alive in this post plant. Electronic getting out to the pull position. There's no util here for the T side, but they've got time and they've got crossfires. Warp set in. 2 players to make their way of construction. The flashbang keeps Shiro blinded. Forced out of the way by the incendiary. He's got to reface and at least get 1 kill. He doesn't. Electronic does, though. With Kadia down to Taurus. He turns on Woxic. And now it's all Axel, the impact clutcher. 1 on 2. Xantares seen, but Xantares frags. And Eternal Fire stay alive. Massive round from Xantares once again. And he's kept them in the game on this CT side. He's tried to elevate as many of these CT rounds as possible. That's another triple for him. Up to 18 frags, pressing the highest point here from Eternal Fire now. Oh, for a moment, you felt like that was closing time. Strong utility out there towards Nubox. I mean, Shiro's being incendiaried and flashed. He's caught between CT and coffins. Didn't know where to peek, didn't know how to escape. Would have been out in the open.
And the end result eventually is around for Eternal Fire. 1 out of 6 required in a row. They are playing for OT, and Cloud9 know it. They've got money in the reserve. They use some of it to get into this gun by once again. How long will it last? They've actually taken Banana for the first time in a while. AWP is waiting for a lurk out there to Apps. Wakadia jiggling down towards long. Woxic might try and reposition, get further aggro towards short, see what's going on. Oh, perfect nade. Axile. Even required the opening kills, and Taurus with a pick and a second round along control. Hobbit down, Shiro with a lineup, only gets the one and drops the bomb in the open, which should seal it for Eternal Fire on number 11. Axile and Perfecto, way too low HP to make any sort of clutch happen. Back up, form up towards second mid, and most likely go for the save. Another round in which Xantares is showing us that potential. 2 big kills out there to the long control. And, I mean, it was a timing because it was being held as those smokes go down, but Util gets pulled out in the open. He gets completely flashed on that second face and still comes away with the kill. Of course, Wakadia can peek on the contact after that exchange, and that jewel is taken. Eternal Fire hanging in here. An 11th up. And 4 more to go. Counter-terrorists win. Cloud9 have money in reserve. Shiro and Hobbit will buy. I imagine there's going to be a drop weapon for Electronic and Perfecto's part. It's another round investment. Backers and Tyrus is opening too. However, it's around itself for Eternal Fire. Cloud9 take their first tactical timeout, because now Eternal Fire is showing some of that X factor, particularly on Xantares' part. He's showing some of that difference-making ability that Eternal Fire need the most of right now. At Cloud9 know, though, we've been the much better team on Inferno. Yes, Xantares is starting to show up a fight. Look at this CT half. They've won 4 rounds, and the majority of them have kind of been on the back of either Xantares making a hero play or it's been individual. They know that they've got rounds to work with. Yeah, it's not a massive amount, it's only 4, but with the money state of where it is, with at least still money being there in the reserve for Hobbit and for Shiro, and 2,400 loss bonus, there'll be a rifle round in round 28. Depending on how the bomb plant situation goes down, we might have to reflect back in the next few rounds. But Cloud9 have opportunities to close. Eternal Fire. Press on to the banana control. There's another banana take attempt from the T-side line. Woxic's AWP, however, strikes first on Shiro. That's the opening frag for the CT side. Electronic hoping for a trade. Perfecto's found one out towards the B play. Major down. The second man less so. Yeah, that was a close chance there from Electronic. Looked as if that was an opportunity to deal with Calyx. Not to be. Still pressuring Banana. Still working in at the boiler control out to short side. Perfecto's not seeing the resurgence of a Banana take or anyone up here to top car. It's a slow walk. Quiet and careful.
Another triple from Xantares. Yes, it might only be up against anti-eco pistols, but there was a threat in that round. That started to get out of control. They start overwhelming the site directly for a moment. And just for a moment, you feel as if that's the one to close there from Cloud9. Xantares puts up the defense. The crosshair placement is just, it's just perfect. It's just on the money. 2 more to go. And we could literally see Xantares get up to 30 kills on the lead up to overtime. It's entirely possible. Oh, for Watsick. Might not even make 15. Shut down by Sheriff first and foremost. Cloud9 know that they can make magic with lesser than the full buy that they have here, so they will try and utilize it. Calix has picked up the AWP, should be known to Axile. He's watching out the boiler position. The flashbang forces him off angle and Cloud9 can walk up brackets. I don't often see the AWP in the hands of Calix. Major, at least contesting Banana with the util. Wakadia and Xantares are out here towards brackets. They might want to try and fight down mid. The steps were hard, the lineup's right there, but Shiro takes Xantares out. Now no longer given a 3k chance. Is that going to be enough for Cloud9 now? Oh, that's surely got to be the closer. Surely the difference makers. Now the AWP drops, and Wakadia has shown his life out there towards Porch. Major on B alone. Going to try and make a positional play. He's seen as the smoke clears. And Perfecto seems like he's shut it all down. Wakadia not even going back for the AK his teammate had. A FAMAS versus 4. To save his team, to save Eternal Fire in the West Eastern European Masters. It's not gonna happen as Hobbit takes him to Isengard at 16-13 and Cloud9 find themselves in the grand finals. And a strong performance right to close there from Cloud9. It didn't feel as if there was sort of any panic, right? Any very late resurgence where actually we are going to overtime. Actually, we are losing the best of 3. They kept their cool. The anti-eco nearly won them the game. It was the follow-up rifle round. And for Eternal Fire, it just felt like for Xantares, we needed to see that slightly earlier, 2 rounds earlier, 3 rounds earlier, a half earlier. If we had a performance like that from Xantares consistently over that entire map, they win the game, and Eternal Fire in the grand finals. I have to concur when you consider as well what Wakadia was doing over the course of this series, and maybe it could have been a very different story overall. Like, there's the idea that Xantares wasn't quite there, and we talked about him not getting involved in Anubis. Maybe it could have even been a closer scoreline in that sense. Maybe it could have been a 16-14 win for Eternal Fire on their own map pick, at which point we're singing a very different tune at the tail end of this series. But as it stands, Cloud9 are the victors and they will move forward. I guess for Eternal Fire, it is a positive, the fact that they've done something so good against one of these higher-end Tier 1 teams and taken it close in the tail end of the series. Yeah, I mean, I'm never going to be down that perspective just because of how close it was and just because what Eternal Fire are preaching for. They are a team that are towards a higher end of Tier 2. They've qualified for EPL. They're looking to get back in Tier 1 atmosphere. They're looking to play up there. I'm sure guys like Xantares and Woxic, that's what their dream is. That's what their entire personality is of creating this Turkish super team, is to strive for the top. And when you lose a series like that to Cloud9, it just feels like we're close, but we're not there. And that just means it's back to grinding. It's back to going back into the next qualification event, going back to the Tier 2 teams and making sure that we're working upon this game and pushing for more next time. Well, the next thing they've got coming up is Pro League next week, and funny enough, their opening match is actually against Cloud9 in that group. So now to go from online to LAN in this best of 3, and the nightmares might not end for them. But look, again, I'm a little bit more encouraged about Eternal Fire. I think that now it's a case of turning this little short-term bright spark into long-term success when it comes to facing against those Tier 1 talents. Because Eternal Fire, I think, are a team that have at least some capabilities to challenge at that lower-end Tier 1 level and try to do some decent damage here. But for the time being, it's still not happened. They are eliminated, and you saw how that bracket looked up earlier as well, Dweg. We've got a second semi-final on the way. Yeah, we do. And for B&E and for Spirit, they'll look at that first game and say, geez, we probably both didn't expect it to be as testing as it was. Now we can go into our game and challenge for that spot right at the end to challenge the likes of Cloud9 in the grand final. Perhaps it's encouraging, the idea that that team might also get pressed by the winners of this semi-final. So we'll head to a short break and see who is going to take on Cloud9 at the end of the tournament. Bad News Eagles versus Spirit when we return.
Përshëndetje gjithë, pra sot jemi kundër ekipës Spirit. Ekip po ashtu nga Rusia, tashmë në World Ranking pozita e 21 me 5 Chopper Magics Zontix, lojtari vetëm nga Ukraina, Dunk, ky lojtar në moshë të re, talent e nonën tjetër sinopsi me një super triple kill push, stili dual beretas në palas. E po më të aksion të shpejtë sinopsi tashmë që ka vazhdu deri në fund me një push në ramp. Sinopsi për full info ndaj ekipës së tij, e që tashmë vazhdon me një rotate deri në fund përsëri në palas, si që e shohim është Chopper që ka ngec në pozitën e tij spawn vetëm në hold, ku ka me vete edhe C4 dhe vetëm një play ku do të realizohet është kundërshtari tjetër Magics. Tashmë po vjen me kontaktin e parë ndërmjet këtij dhe Flatrës tek pozita e konektorit dhe Jax në window. Përshëndetet Magics, quad kill nga sinopsi i vetëm Chopper, 40 sekonda të mbetura. E shohim me gjithë ekipa duke bu play për Sinqen që të realizoj këtë super ace, e që në fund ndalin nga Chopper Sinqa. 4 kundër 1 i vetëm Chopper. E shohim Flatro dhe Jax një kërkim për kill ndaj këtij lojtari, e që në fund realizohet. Ky kill në drejtim tek Chopper, ja dhe njëre momenti sinopsit pra me një push në palas nga pozita e balkonit. Surpriz e gjallë aty direkt tek kundërshtarët nga sinopsi. 21 pra World Ranking, pozita e Team Spirit, Art Frost, main of apo dhe Dunk, lojtari më i dalluar pra kohët e fundit që kemi pa shumë edhe ekipe dhe pro players, veçanërisht duke fol për këtë voglosh 16 vjet, Daniel Kryshko vec, direkt prej Rusis. Statistikat që i pa merën e fundit nga ekipa kundërshtare Team Spirit, pra që arritën me pas fitore bince ndaj ekipeve si MIBR Sprout në Thunder Pig World Championship, seria e 2 dhe po ashtu në RES, pra në këtë turnejon më falni ku tashmë po mbahet. Ka arrit fitore ndaj Montes me një rezultat 16-3. Ishte vetëm në një humbje, pra kundrejt Eternal Fire. Kurse ndaj Montes arriti me 2 fitore radhazi, pra Team Spirit, e që tashmë është në gjysmë finali këtu përball Bad News Eagles. Është një luftë pra që jona prej këtyre dyave ekipeve të vazhdojnë të shkojnë deri në fund në finalin e madhe, e të sigurohet ndoshta edhe një slot për bënej nëse arrin fitore ndaj Spirit. Do të jemi përsëri kundrejt ekipës tjetër nga Rusia, pra Cloud9, që dje arritëm një fitore të madhe dhe bince me një rezultat të thellë 16-6. BNI tregoj edhe njëre vetën ekipa jonë se çfarë kategorie e ekipës tashmë janë 5 që ajon e djemve. Ardhojmë me këtë aksion në BF që po zhvillot, u eliminua Seneri, fillimisht nga Dunk, që tashmë vazhdojnë edhe me killin e radhës ndaj Flatros. Përsëri Dunk në double kill, në B-side tashmë lëshon ekipa kundërshtare, double kill nga sinopsi. 2 kundër 2, një situatë jo dhe elit, shumë bukur sin që hap lojën, triple kill tashmë nga sinopsi dhe kill i fundit prej Jax që e përmbyll edhe këtë round. Dhe vjen pika e dytë për bënen me super retake edhe nga ona e shortit prej sniperistit ton Jax, që në lojën e fundit pra e pam dje ndaj Cloud9. Shkëlqeu Genci jon me super playat e ti prej AVP-s në pozitat e bananas në mid, e në ti side nuk mbeti edhe shumë gjatë. Ajo loj ishte rigon ato aksionet e fundit së bashku me sinopsin, po ashtu ma super call që e pam dje, një fake që e largoj komplet ekipën kundërshtare me një rotate
direkt për në B-side me 4 lojtar për e tyre Cloud9, kurse reagimi ishte direkt në A-side, por po ashtu edhe pas futjes flatros tek pozita e pullit, ku arriti me gjetat info për ekipën ton, e që në fund arriti edhe me u largu në atë moment. Flatro e pa ndje një super play i Bad News Eagles, e në atë round pikën e barazimit që e plotësoj ishte Rigon me një play prej pozitës së bojlerit me vetëm një P250. Rigon vazhdoj të në fund me eliminim ndaj kundërshtarit Exile që tentoj me atë play full diffuse. E po ashtu edhe roundi i fundit, situata me drop të C4-shit në top mid, ishte Gjex dhe Sener me atë aksion 4-2. Pra ishin 4 lojtar gjallë nga Cloud9. Genci dhe Seneri, deadly duo, dyshja jonë superiore, arritën me plotësu dhe pikën e fundit, apo pikën e 16 për fitore të madhe, me atë rezultat të thell apo bindës nga ekipa jonë Bad News Eagles. Pam një 2 timeout-a këtu, probleme teknike tek ana e ekipës kundërshtare Team Spirit, e që tashmë gjithçka është live, po vazhdojmë me njëre po unë përko me roundin e 3, 2-0 rezultati për BNI, e shojmë këtë bajtë AVP nga GX, 4 fora në loj, e në anën tjetër Team Spirit në rifle mode on, pra me 5 EK-ja. Një tentim nga ana e GX, edhe pse ishte i blokuar me smoke, e shojmë edhe kontaktin e parë që po vjen tashmë nga pozita e konektorit prej Rigonit, një flash i hedhur në drejtim të tij, pra kemi 3 lojtar në pozitën e midit, është Zotik që kërkon vazhdimisht atë kill ndaj Rigonit, e plotson atë, por është edhe trade i sinopsit tashmë që barazon që s'ka nërën tjetër, një timing jo i mirë nga kundërshtarit Chopper, që futet prej pozitës së rampës, arrin killin ndaj sinopsit. Tashmë janë një lojtar më shumë Team Spirit, e shohim në minimap edhe rikthimin e tyre prej T-spawn me 2 lojtar në A ramp dhe i vetëm Magix që po të shëndron në pozitën e midit ende për ndonjë play apo rotate nga ana e djemve që përfundimisht pra do të jetë një save nga Bad News Eagles me Flatron dhe Gencin tek pozita e Boepsit. Dhe Senerin këtu në bench, o mundua me gjetë një kill me atë fight të shpejt të Rigonit, pra në drejtim të midit dhe po ashtu të Gencit që tentoj nga pozita e window, ja dhe njëre momenti Zontix ishte në një timing shumë të mirë pas futjes së tij në mid ramp në mënyrë shumë të shpejt. Dhe arriti me pas infon edhe për Rigonin. Jem pika e parë tashmë nga ekipa kundërshtare Team Spirit. Vazhdojmë me roundin e 4-t, me këtë triple save nga ana e djemve sinopsit që ka mundësi të vazhdojmë me një full buy prej enforit, e Rigon ka me mbet vetëm me një MP9. Por që ka me vete një smoke, një nade dhe po ashtu një flash Rigoni. Në shohet një window smoke nga ekipa kundërshtare të fokusuar për full ekzekutim në drejtim të A-side. Në të gjithë lojtarët e Team Spirit në pozitat e smokave, tashmë që po hidhen në drejtim të A-side-in. Dunk në eliminim për Rigonin, Flatron në trade. Gjithçka për abart 4-4. Utën deri në fund Team Spirit tashmë Flatro me një tjetër tentim nga pozita triple, por që ndalet ekipa jonë ishte Art Frost në eliminim për Flatron, Magix në sinopsin 4-2 për sëri Gjex dhe Sener. Shumë bukur qaza, ka rritë të bëj drop edhe bombën me atë eliminim të kundërshtari Magix. Është dënë aksionin, në palas kemi Zontix në ramp, vetëm në hold është sniperisti Art Frost, kurse në catwalk me një late game po vjen kundërshtari tjetër Chopper. Nga ajo pozit, u e shojmë a do tjetë i vëmenshëm Genci këtu për këtë play të Chopper. Vazhdoj me një rotate. Dhe jemi ndoshta në të gjithë mapën këtu Chopper. Shojmë ende në kërkim për Gencin, e që tashmë pozita e Gjex arrit të dalë në sterë, Seneri aty, i sakt në
killin tjetër eliminohet Art Frost. 25 sekonda, 2 kundër 2 Gjex ende në pozitën e sterc me AVP, kurse Senere tashmë në pozitën e Apex. Është kuptuar edhe play kundërshtarëve, pra me një lojtar në pallas dhe Chopper që përshëndetet tek pozita e jungle. Zontix ende gjallë, por me vetëm një HP. Vjen rikthimi i tij prapa në T-spawn që të tentoj të realizoj këtë save dhe në fund super play nga qoza joni dashur. Ja dhe njerë replay proper. Aksionin e kaluar ishte flatro që nuk arriti me gjeta double kill. Sinopsi pashtu me një pik në mid-side. E në fund Sener dhe Gjex definitivisht të pandalshëm. Si kurse edhe dje ajo po vazhdojnë edhe sot. Tactical timeout i parë për ekipën kundërshtare Team Spirit. E kemi kuptu, kemi arrit ndoshta të themi kështu që kemi kuptu dhe lojën pak a shumë të kundërshtarëve Spirit, sepse herën e fundit patëm një disfat nga ana e tyre. Nuk e prisnim lojën që e krijoi edhe Team Spirit, e sidomos lojtarin e ri Dunk, që nuk patëm fare info për talentin e ri që premton shumë në të ardhmen e lojës Counter Strike. Insta smoke në window nga Team Spirit. Po mblidhen tek pozita e rampës përsëri. I njëjti play do të vazhdoj nga ana e tyre që tashmë Genci ka kriju edhe hapësirën e tij, apo themi edhe vetë besimin me këtë full pick në pozitën e stercit. Një flash i menduar shumë mirë ai play nga Sinopsi, por që fatkeqësisht e pam një dodge të flashit nga kundërshtari jon Zontix, cili nuk ishte në full blind dhe arriti ta gjej killin ndaj Sinopsit, ku e sjell situatën në 4 kundër 4. Zontix ende në pallas. Por full execute do t'jetë hera e dytë në tentim nga Team Spirit për në asajt. Rigon në sterc, e shohim, dëgjohen ekipa kundërshtare që po futën në sandwich. Chopper është ai cili është në entry, por shëndetet nga Rigoni. 4 kundër 3, Rigon, double kill i shpejt. Time e flatru që po vjen nga ky gap prej pozitës e jungle. Eliminot Zontix i vetëm Mr. Kashketa Art Frost në mes të mapës, ku përshëndetet nga GX. Double kill i Genci, double nga Rigon, dhe ai kill i bukur i flatros. Me një gap e pom çfarë play flatro nuk arriti me po apo të kishte edhe vizion kundërshtari jon Zontix në atë drejtim të flatros. Ja njëra ky replay, shumë bukur Rigon, double kill i saktit i flatro në Zontix dhe GX në Art Frost. Vazhdojmë raundin e 6, 4-1, një fillim shumë i mirë. Kontroll e mapës, blokim në B-side, fillimisht, pastaj edhe në mid, me ca play të Rigonit Sinopsit dhe tashmë edhe në A-side. Me atë round të Gencit Senerit. GX, përsëri, i sakt në hapje të lojës, vazhdon në hold. Tek pozita e ëndër, një tag aty tek snajperisti tjetër Art Frost, rriqe prapa tashmë GX. Shot vetëm një molotov në atë drejtim. Dhe janë në hold ekipa kundërshtare Team Spirit. Ndo një tjetër play apo tjetër pik që po vazhdojnë me prit për ekipën ton. Ekipa nga Rusia e që tashmë po mblidhen në drejtim të B-side. Shumë bukur, një setup prej Rigonit dhe Senerit. Pozita e Edward në short dhe backside e Rigonit. Dunk i vëmenshëm për atë pozicion të Rigonit, eliminon me vetëm një one tap. Kërkon edhe killin ndaj Senerit. Seneri aty. Triple kill i qozës. GX. Pika 5 për Bad News Eagles. Seneri përsëri në shpëtim të ekipës të për pak. Mendon ndoshta edhe më e keqja nga kundërshtari jon Dunk, i rrezikshëm 16 vjeçari, jallën në momenti. E pastaj ai play prej pozitës së benchit ku kërkoi double killin ta realizonte Dunk deri në fund, por Sener tregoti sakt dhe GX në përmbyllje të raundit. Vazhdojmë tashmë me një play
në drejtim të midit. Ka rrit ketë edhe gap me atë window smoke GX. Dhe vazhdon tjetë ende në hold tek pozita e tij në window. Një fake flash nga Zontix. Lëzhot në drejtim të rampës. Lëzhon edhe dy kundërshtar nga sceneri me këtë super push në BX pra për lojtarin Magix dhe Dunk. Janë 3 lojtarë të mbledhur nga Team Spirit në drejtim të BX-it, kurse dyshja tjetër Art Frost dhe Chopper qysh nga fillimi me këtë boost. Po e vazhdojnë lojën e ngjashme. Tashmë realizuan një ram boost, pra kemi behind boxes kundërshtarin Chopper që ka rrit futet në një timing. Janë vetëm në hold Bad News Eagles, e shohim në under window. Kundërshtari tjetër Magix, blokohet pamja e flatrës nga I smoke i Chopper. 3 lojtarë tashmë shumë afër midit. GX në pritje për ndonjë play në catwalk. Një miss shot nga Genci, shpaton Chopper. 35 sekonda, vazhdon aksioni i shpejt. B-split nga Team Spirit. Lëshohet komplet pozita e catwalk nga GX. Një tjetër molotov në pozitën e kerrit këtu tek Seneri. Zontix dhe Dunk, por shëndetet Zontix. E nere aty, kërkon edhe killin tjetër. Nuk arrin ta plotsoj. Rigon me kë. Play, push në smoke. I vëmend shumë Art Frost. Arrit edhe plenty bombës në B-side tashmë Art Frost me double eliminim. No scope kill tek Sinopsi. E shohim Genci i sakt ato 2 killa GX. Është problem pra pas ati mishroti në drejtim të kundërshtarit Chopper. Po të arrinte GX atë kill të shpejt, atëre do të ishte gjithçka më e lehtë. Ja pra dhe njere double kill i Chopper, Magix po ashtu në killin ndaj flatros dhe hapja e B-side-it. Raundi i 8, vazhdon ekipa kundërshtare me një play, 2 lojtarë në drejtim të O-side, 2 të tjerë në top mid dhe vetëm Dunk në afërsi tashmë tek pozita e under. Është një default play nga Team Spirit. Janë të vendosur në të gjitha pozitat e mapës. Ekipa kundërshtare e shohim BNI në hall. Vetëm një AVP hero play prej Gencit. Mbledhen tashmë për në A-side Team Spirit, më në fund edhe një tjetër tentim nga ana e tyre për full execute. Tek pozita e Sinopsit, Rigonit dhe Gencit. Lëshohet komplet A-side nga GX. Tashmë vjen me rotate prej pozitës së Cities. Kanë ngecur në sandwich Rigon. Eliminohet dyshja Rigon e Sinops. GX aty me një gap. Tenton killin ndaj Chopper, një miss shot. Atë 10 sekonda tashmë vetë se kanë arrit të futën në offside. Team Spirit e flatro këto me një solo play. Kërkon të pak të një eliminim ndaj Chopper, shpëton era e dytë kundërshtarit Chopper. Dunk në eliminimin e Senerit. Përsëri vetëm Genci, një tentim tjetër për save të AVP-s. E shohim që po afron edhe në BX. Chopper dhe Art Frost. Nuk e kanë ndërmend ta lejojnë Gencin që të realizojnë këtë save në fund. Dhe e shohim GX i saktë edhe në killin e dytë në kitchen. Tashmë është i bllokuar nga ana e BX-it. Shumë bukur GX, arrin të paktën të ketë këtë save të AVP-s, jemi të gatshëm edhe në raundin tjetër, sepse tashmë është mundësia për një full buy edhe nga pjesa tjetër e ekipës. Realizohet kë full buy. Kemi 4 M4 dhe këtë AVP të Gencit. Raundi 9, 5-3 rezultati.
Genci me një tentim tjetër për te smokut nga pozita e window. Po e shohim në këto raunde më safe playa nga Team Spirit, pra synimi nga ana e tyre për kontroll të midit. Chopper vjen me eliminimin e parë të Gencit e pashtu në killin tjetër ndaj Rigon. Vjen edhe në ndim treshja tjetër e ekipës kundërshtare, Magix në flatran, dunk në Senerin. Një tentim nga ana e djeme për kontrollim të midit, por që fatkeqësisht nuk patëm fare info për pozitën e kundërshtarit Chopper. Me atë ram boost play, era e dytë radhazi që realizohet ky play deri në fund nga Spirit. E që ajo i ndihmoi të realizonte pra atë double të shpejt kundërshtarit ton Chopper. Pika e 4 për ekipën ruse, ja dhe njëre momenti. Vetëm në një pik larg jemi. Ushtot rezultati këto një eco round me 3 Desert Eagle nga Rigon sinopse Flatro që tentoi fillimisht Flatro nga pozita e leather me një one tap në drejtim të kundërshtarit Art Frost. Afron dal nga dal Chopper dhe Art Frost për një P-split të mundër. Pra i play që e pam edhe më herët me lojtarin Magix tek pozita under. Afrohet Chopper aty realizon një double kill. Magix në Gencin dhe barazohet gjithçka. Ne shohim se ku do të jetë ndryshimi i bënes për ndonjë play. A do të kemi ndonjë tactical timeout? Jo, nuk e kam vendosur këtë Devil Walk. Ishte Art Frost me një tentim solo, pra tek pozita e Bjepsit. Ta zgjedhë killin ndaj Senerit ku shpotoi qaza në 100 sekondit. Tashmë do t'jetë full control bus site, por që reagimi po vjen në anën tjetër të mapës. Ashta do t'jetë vetëm një fake, do e shohim se çka ka vendos realizoj dhe në fund edhe Team Spirit. Kurse në pozitën e midit kemi një setup prej 2 lojtarëve, pra është Genci nga pozita e konektorit në top mid, kurse Rigon në mid ramp. Magix do t'jetë lojtari vetëm ndoshta ku do të shkoj deri në fund për një play i vëmendshëm. GX në tjetër lëshon edhe smokat për në as-site. Seneri aty vetëm në short, rrezik i madh për qazën. Chopper nga ana tjetër e top midit. GX 0 info për kundërshtarët në mid. Eliminohet Zontix, pra një A-split me 2 lojtarë në mid dhe 3 të tjerë në ramp dhe palas. Flatro ende gjallë, por jo dhe shumë gjatë. Vjen dunk në trejt për Flatron. Tashmë në një situatë 3 kundër 1 për kundërshtarët Team Spirit, Art Frost në plumbin e fundit por sinopsin dhe pika e 6 nga pesja ruse, ku e rikthejnë rezultatin në një pik në e përsi. E pam krejtësisht një tjetër play nga ana e tyre Chopper me late game nga pozita e top midit. Magix ishte vetëm në pritje për smokat e hedhur në offside dhe reagimin e ekipës son. Vazhdojmë raundin tjetër half by prej Bad News Eagles, jam vetëm në Desert Eagles. Flatro që po afro tek pozita e shortit dunk.
Shumë afërti apo përballë flatrës nga Delpan, Chopper, mid-ramp, 3 lojtar tashmë të Team Spirit në kontrollim të midit. E shojmë, Rigon, shumë afërti që ndodhet kundërshtari Chopper, është ndëgjuar nga Rigoni ky play, tashmë kuptohet edhe pozita e tij. Arrin të afron në connector 4 lojtar të Team Spirit, e shojmë, Flatro, në pozitën e Leather. Zontix, Art Frost dhe Dunk të mbledhur për në B-split ekipa kundërshtare. E shojmë, një reagim aty nga Jax. Flatro me një tentim, por që nuk arrin të bëj pik deri në fund edhe Flatro. Eliminohet treshja jo në ekipës Jax, Flatro dhe Sinop. Sener me vetëm një kill. Eliminohet Zontix, Magix në Senerin. Tashmë i vetëm Rigon në pozitën e window. Shumë bukur Rigon. E një one tap, fluturon kokën e kundërshtarit Dunk. Art Frost, një molotov i hedhur dhe Chopper në kill dhe në fund për Rigonin. 7-5, 2 pik në e përsi. Vjen edhe timeout i parë nga Bad News Eagles, ja dhe njëre momenti pra me një pik të shpejt, çfarë kill nga Art Frost. Nuk kemi arrit me pa këtë play. Kana e ti pra ishte një wall bang në drejtim të Gincit. Ka mbetur vetëm edhe 3 raunde këtu për pjesën e parë në mapën Mirage. Po i shojmë në çdo round playa të ndryshëm nga ekipa kundërshtare Team Spirit të jetë përgatitur. E kanë arrit pra të fillojnë edhe loj shumë më të mirë se sa me line-upin e vjetër. Me këtë transfer të ri të Art Frost, Zontix dhe lojtari Dunk. Vetëm një lojtar tashmë në afërsi të A rampës, është Zontix, 2 të tjerë në top mid, kurse dyshja Dunk dhe Magix tashmë në under dhe në B-eps për hold të Senerit. Nëse arrin me bo ndonjë push që në anën tjetër qaza është në railings, vazhdon e njëjta strategji me këtë rambuz, Chopper, fluturon parashuta e ekipës kundërshtare, Rigon, o killin dhe ti për është reagimi Dunk tashmë me atë. Play të shpejt prej pozitës së B-epsit, ndalet Dunk në fund nga Flatro. 3 kundër 2, një lojtar më shumë ekipa jon, por që Zontix kupton edhe pozitën e Sinopsit tashmë dhe arrin të realizoj killin ndaj kapitenit tonë të skuadrës. 2 kundër 2, Flatro dhe Jax, në lojë shpi kemi kundërshtarin Zontix, Kitsin Art Frost dhe rikthehemi ndoshta pak a shumë këtu me këtë play apo me këtë round Bad News Eagles. U kuptua më në fund edhe loja e ekipës kundërshtare Spirit. Por që djelmosha nga Rusia deri tash arritën me i plotësu 7 pik në mënyrë shumë të shpejt. Vetëm edhe 2 raunde. Chopper Magix në top mid, 3 lojtar tjerë të mbledhur në B-eps nga Team Spirit. Ka një gap aty Art Frost, Seneri shumë bukur me loj pasive në hold për B-side. Nuk e ka ndërmend me bu ndonjë push tjetër, Seneri. Vetëm një lojtar në under, tashmë është Chopper, që po lëviz në atë drejtim. 4 lojtar të mbledhur në B-eps, do t'jetë një late game ndoshta nga dhe ekipa kundërshtare presin këto utilities nga Chopper. Ja pra është vetëm një fake që tragoj ekipa jo në drejtim të midit, e në anën tjetër nuk ka fare lojtar të Team Spirit në drejtim, por që Jax tregoti sakt në Dunk. Flatro me këtë rotate të shpejt në short, Seneri shumë afër Flatrës, Chopper double kill e shpejt i Chopper. Rigon me një reagim tjetër, vazhdon ma trejt Rigoni. Është Magix dhe Art Frost, dyshja që kanë ngecur ende në B-eps, 40 sekonda. Kërkohet ai pik i Rigonit. Rigon! Double kill deri më tash i Rigonit, i vetëm Art Frost.
Main AWP-ja e Team Spirit, Art Frost. E shojmë përshëndetet nga Rigoni, një super play Bad News Eagles, e pam edhe reagimin e shpejt. Pasi lëshoj chopper ato utilities prej pozitës under. Dhe GX ishte i vendosur në pozitën më të mirë. Pra një super timing edhe i Gencit me killin e parë ndaj dunk. Dhe atë call të shpejt për rotate në drejtim të bës për ekipin e tij Genci. Parazohet që s'ka 7-7, raundi i fundit. Do të kemi Flatron dhe Rigonin në pozitën e window. Shmo fillimisht që blokot edhe pozita behind boxes ma të molotov të Rigonit. Art Frost i shpejt në drejtim të Gencit këtu. Hop lojën për ekipën e tij Art Frost. Ishte një boost për në pjeps nga ekipa jone Magics shumë i shpejt në këtë duel mes tij dhe Rigonit Flatros. Situat 4-2. Kanë ende shumë kohë Team Spirit, e shohim jam vetëm në hold në pozitën e midit dunk që vjen me një info të shpejt për Senerin. Arritje me pa vetëm atë shoulder pick të qazës, kundërshtari jon dunk, ja tashmë në përcjellje për Senerin. Eliminon qazën këtu, kundërshtari dunk. Vazhdojnë reagimin për në asajt ekipa kundërshtare. Double mollis në ninja position, sinopsi vetëm. Tënë që killin ndaj Art Frost, nice try. 8-7 në një vetëm një pik, pra në e përsi janë Team Spirit. Do vazhdojmë njerë me pjesën e dytë. Këtu në mapën Mirage, mos të harrojmë. Mapat që kanë arrit me u bo pik janë Mirage prej Team Spirit, Ancient nga ana e djemve tonë dhe Decider Map apo mapa e 3 do t'jetë Vertigo. E që shpresojmë realizojmë një fitore 2-0 sa i përket mapave, mos na vjen koha, dalim në mapën Vertigo. Sepse në atë map janë shumë të rrezikshëm këtu. Kriminell më shesh, krimin krime kam, ta dish bish pse s'merr na fort. Kanë arrit me pas pra një përqindje të madhe në të gjitha mapat, 5 që janë nga Rusia, duke fillu me mapën Nuke, Mirage, Overpass, Ancient dhe pashtu edhe në Vertigo 70% plus të win rate-it të tyre. Një duel i shpejt që po zhvillohet me Sinopsit dhe Zontix apo dhe Rigonit pashtu. Fitarin nga Ukraina realizon a double kill tashmë, reagimi i Flatros prej anës së Pallas, e që në fund dalit nga Chopper me një tjetër double kill prej pozitës së triple dhe vjen raundi i parë nga Team Spirit. Njëre momenti pra Zontix realizoi këtë double kill të shpejt ndaj Sinopsit dhe Rigonit. Art Frost me një one tap në Gencin dhe Chopper në double kill ndaj Chazës dhe Flatros. Ishte e menduar një A-split pra nga ekipa jon. Tashmë dunk hop lojën e tij kundërshtari. Solo push në drejtim të midit, vetëm në Glocka, djemt një dink në kokën e ritarit dunk. Tashmë vjen edhe ndima prej pozitës së shortit Zontix, ka edhe bombën. Fatkeqësisht nuk arritëm me gjetë ndonjë eliminim këtu prej Glockave dhe në hold për pushes tek pozita e top midit, Sinopsi i vetëm me këtë deagle, të shojmë se a do të arrijë të realizoj të paktën ndonjë kill për dëmtim të ekonomisë. Tek kundërshtarët tonë apo jo vjen edhe ai push i Chopper tashmë me MP9 në close range. Është ndaj Sinopsit, eliminohet kapiteni jon, pika e 10 në 3 pikë tashmë në avantazh kundërshtarët. Spirit kërkohet një timeout besoj. Shojmë sa do t'jetë një tactical timeout apo një problem teknik. Pra kemi një problem teknik aty derisa që gjithçka t'jetë gati
Na duhet me prit pak. Është koha që ta gjejmë ndoshta këtë round një pik prej këtij raundi. Mundësia për full buy. Ku po e shohim me 5 AK-a janë Bad News Eagles. A do të realizohen ato play apo strategji deri në fund nga ekipa jon. Jenë më të mirat për fitore të mapës Mirage dhe një comeback. Këto në anën tjetër, pra në T-side tashmë. E shohim vetëm një default play, Rigon dhe GX që po tentojnë të kontrollojnë midin, është dunk. Shohim sa agresiv është lojtari dunk. Vazhdimisht vetëm në kërkim për duele të shpejta. Tashmë Senere me super play, GX eliminot Zontix, hopët bësajt nga Senere dhe Sinopsi. Flatro do t'jetë me një late game aty, po ashtu dhe Geci shumë ofër ti. E shojmë, GX në shot për në bjeps, kurse Flatro vetëm në hold nga pozita e top midit. Dunk, tjetër info për Sinopsin, kundërshtarit Dunki vetëm në short tashmë, ndëgjon edhe hapat prej bjepsit. Sinops i sakt në killin ndaj Magics. Tek pozita e kitchen, eliminot Flatro. E shojmë 3-2, kjo situatë që po zhvillohet tashmë dhe besoj do tentojnë dhe në fund ekipa kundërshtare Spirit për një retake, sepse shojmë Chopper vazhdimisht po afrohet nga bjepsi me këtë MP9 apo jo. Tërheqja dunk në top mid tregon gjithçka. Chopper me vetëm një kill tashmë. Në drejtim të sinqes ka një AK në duart e tij Chopper. Pika e parë në T-side apo pika e 8 në përgjithësi këto nga ekipa jon BNI. Ja, njëra momente pra pas skillit të parë nga Senere aty. Pas ka qenë vetëm një one tap prej Sinopsit në kokën e Magics. Vazhdojmë me raundin tjetër, 4 lojtarë të BNS, tashmë të pozicionuar në E-ramp, ishte vetëm Sinopsi, me një hedhje të Molotovit dhe smokit pran midit, po vjen kjo reagimi shpejt e ekipa son, për në asajt, kuptohet kjo play nga ekipa kundërshtare, Rikon, Rat triple, eliminon kundërshtarin Zontix në pozitën e shortit, Dunk, Art Frost dhe Magics që kam bet gjallë, Sinopsi me trejt të bukur ndaj Dunk. 2-2 që shka parabart, Flatro dhe Sinops. Pozita Cities në tentim për retake nga Team Spirit. Art Frost i shpejt me këtë pik, me AVP play, arrin eliminimin ndaj Sinopsit. I vetëm tashmë Flatro në Apex. Afrohet në Silent, realizon plantin e bombës Flatro. Do të arrit të plotësoj këtë klash apo jo? E ka vërejtër aty kundërshtari Magics lëvizjen e Flatros. Art Frost në ticket. Blokot. Pozita e rampos me një flash. Flatro aty. Ka info për Art Frost. Flatro vetëm në hold. E shojmë Flatro jon. Që s'na shgënjer as edhe njerë të vetë me pika e 9. Bad News Eagles. Një super klash i Flatros. Nërsa do tjetë rondi i rikthimit për ekipën tonë. Qfar play i bukur i poma ato lëvizje të Flatros pra. Në momentin kur Art Frost vazhdojmin e gjam të shpejt në ticket. Nështë ishte e mënduar që futej Flatro në deep ramp, i doli surpriza të i kundërshtarit Magics dhe në fund kundër main avopos Art Frost arriti ta gjej edhe killin e dytë Flatro dhe sjell pikën e 9. Tashmë e pa me dha tactical timeout nga Team Spirit. Pika e 10. Një derbi i madh sot shikues të nderuar mes BNI dhe Spirit. Do të kemi lojë të madhe këtu sot.
Janë një pik pra në e përsi Team Spirit 10-9. Ky rezultat shohim i vetëm Regon në top mid. 4 ekipës son të fokusuar për një rush play apo explode këtu në B-side. Tashmë kuptohet edhe pozita e Sinopsit nga Magix. Lëshohet ai nade në drejtim të tij. Sinopsi është në Mac 10. Do të kemi një explode ndalet Bad News Eagles. Pra vetëm një fake. Ka ngecur vetëm flatro këtu me një gap tek second window. Shihet aty kundërshtari Zontix. Lëshohet komplet Basaj. Fort play kë nga BNI. Magix i vetëm që rikthehet prapa. Kemi në City 3 lojtarë të Team Spirit dhe Chopper i vetëm në A-ramp. B-split 2 lojtarë tjerë në short, Sinops e Regon, por shëndetet Magix, GX në tëng. Art Frost në kitchen, e shojmë, Baba Carlo. Ka e rinisa ka përshkoni, Zontix kundër përgjigje. 4 kundër 2. Ka mbetur jashta pozicionit të bës të ekipa kundërshtare. Regon me një kill ndaj Zontix, e shojmë Flatro dhe Sener shumë afër në outside jungle. Eliminot pra edhe në fund Chopper. Para Zogjës ka 10-10. Dhe shojmë në full buy tashmë Team Spirit, koha e tyre. Ja dhe njere, ky moment pra ishte në entry position Sinopsi në Bjeps. Rikthehet prapa në short, vjen së bashku me Regonin. Pom se Flatro ishte i vetëm në hold për në Bjeps. E me atë reagim në short, gjithçka u kthye në anën tonë shumë shpejt me double kill nga Regoni dhe Sinopsi. E shojmë, tashmë një reagim i shpejt në drejtim të asajt, se njëre që futet në entry, Regon në ndim për ta. Janë Dunk dhe Zontix në hold prej pozitës së stairs. Eliminot Qaza. E shojmë Dunk në Flatron GX që ka rrit killin në Art Frost, Dunk që kërkon edhe killin ndaj Regonit. Regon nuk ka info që është në low HP kundërshtarit Dunk, pra një super play i voglushit, triple kill i realizuar nga ana e tij. Prej vetëm një pozite i rrezikshëm lojtarit Dunk. E shohim Gense po vazhdon lojën e tij deri në fund për në B-side, por nuk ka ndonjë timing të mirë GX. Dhe shohim Gense realizohet tashmë edhe pozita e tij nga Magix. Zontix me ndihmë për bashkëlojtarin i vetëm Sinopsi 1 kundër 4. Eliminot Dunk, vazhdon Carlo në tentim për plant të bombës. Chopper dhe Zontix janë dysha që po afrohen në connector, kurse në short kemi Magix. 3 lojtarë në atë drejtim. Sinopsi në një pozit jo dhe ashtë të mirë. Chopper vazhdon me një pikë kundërshtari Chopper. Ndalën nga Sinopsi. Zontix, Sinopsi aty në double kill. Nuk ka fare info këtu për Magix. Super double kill i Sinqes. Por që definitivisht ekipa ruse të pa përshrushëm në shumë aksione e pom çfarë lloj i retake-it pra me 3 lojtarë në të njëjtën pozitë, edhe pse kishin me vete atë AVP të Magix. Ja dhe njëre momenti Dunk nga pozita e stërsit, eliminoj Flatron, eliminoj Senerin, eliminoj po ashtu dhe Regonin. Dhe ky duel me Sinops, Chopper, Zontix dhe Magix, ku përfundoj në anën e Team Spirit me pikën e 11 nga ana e tyre. Tashmë me 3 lojtarë jemi në top mid. Dunk vetëm aty në push Dunk. Ndalet nga Seneri, Zontix në një tentim prej pozitës së shortit. Përshëndetet edhe Zontix, Flatro në killin e dytë. 5 kundër 3. Art Frost dhe Chopper hupët pak sa busulla këtu në mapën mirash. Ecën edhe Kinji aty, stili kasapi Sinopsi si gjithmonë. Regoni vetëm në short, Magix po ashtu solo që ka mbet në pozitën e bës ku po tenton të shkojë deri në fund për një save kundërtari Magix. Baba Carlo, triple kill dhe një Kinji i gatshëm sonte nëse arrin Bad News Eagles
kualifikimin direkt në finalin e madhe ndaj kundërshtarëve tjerë Cloud9. Ja dhe njëre momenti, Seneri në entry kill. Flatro me kundërpërgjigje në zonë Tix. E shojmë. Opala! Fluturon aty Art Frost dhe kill i fundit për përmbyllet e raundit, pra ishte në pozitën e benchit. Rikthemi përsëri në barazim, shikues të nderuar. 11. Një loj jo dhe as që let për shumë ekipe, po ashtu edhe për bënen, ndaj Team Spirit, por do e shojmë deri në fund se çka do të sjell 5 shajon më e mira në botë, këtu në tentim që të kualifikohen deri në fund për Blast Premier 2023. Ashtë një reagim që po vjen anën e Bjepsit nga dyshja Gjex, apo Senere dhe Sinopsi, më falni, është më shumë bukur, Rikon vetëm në hold prej pozitës dhe rampës. Kemi edhe një kill nga Sinopsi, pra hapët edhe bësaj. Shojmë Flatro i vetëm në palas. Arrit pak të një kill Flatro. Kërkon edhe killin tjetër, ndalet nga Art Frost. Shojmë i vetëm Rikon. Pas elimimit të parë vjen me këtë tërheqje prapa tashmë. Do të realizojmë killin e dytë, besoj shumë shpejt. Shpaton në half HP Magics. Vetëm 16 HP Rigoni. Nuk po arrin të futet deri në fund me një push. Art Frost dhe Magics. Dyshja që janë ende gjallë brenda në palas. Në shojmë, Senere tan këto me një spray, blokohet ekipa jon prej këtij smoku të hedhur nga Magics. Përfitohet koha për Team Spirit, apo jo, Rigon, në 100 sekundit vjen ai play Art Frost. Gjek shumë bukur, tashmë i vetëm Mr. Kashketa. Senere këtu Sinopsi në tentim, por që nuk arrin deri në fund. Nice try, ka vetëm një save Art Frost. Është një AK që ja mundson edhe këtë full buy të AVP-s të jetë i gatshëm për raundin tjetër. 12-11. Në një pikë në e përsi jemi Bad News Eagles. Vazhdojmë me raundin tjetër, gjithçka barabart, pra me AVP të Art Frost dhe po ashtu të Ginxit. Tashmë një default play, po vjen nga Bad News Eagles, i sakt Flatro, o pët loja. Eliminot kundërshtari Art Frost, jemi në avantazh. Afro të connector, kemi një dink aty për kundërshtarin Danke që në fund realizon killin ndaj Ginxit. Flatro në trade, por Zontix që nuk mungon me kundërpërgjigje. Rikthehen në top mid dyshja Senere Rikon. Tashmë të fokusuar për një vrapim të shpejt në mdin të Sinopsit, i cili ka mbetur i vetëm tek pozita e palas. Baba Carlo i edhe të gjitha utilities në drejtim të jungle dhe po ashtu në asajt. Sinopsi eliminot nga Chopper. Rikon është në trade për të. 2-2, Zontix shumë afër Senerit këtu, por që eliminot shumë shpejt nga Qaza. 2-1 i vetëm lojtari bës Magics. Ndala të Qazën 1-1 Rikon apo Magics. Humbët kjo round. Një pikë shpejt e Rigonit që ja mundson barazimin e rezultatit dhe këtë klaç të fituar të kundërshtarit apo gjyshës son të dashur Magics. Çfarë play e pa besueshme kjo, çka ndodhi e pa besueshme. Barazot rezultati, nice try. Besoj që do të rikthehemi edhe në këtë round me një play tjetër, është të shpejt sikurse më herët në pozitën e midit, ja dhe në momenti kur Dunk u kundërpërgjigj në drejtim të Ginxit dhe ja mundsoi killin bashkëtar të tij Zontix në drejtim të Flatrës, e këtu pra momenti që gaboj ekipa jon, nuk pat ndonjë double pick nga dyshja Senere Rigon, u vonuan pak a shumë dhe ja mundsuan Magics fitoren e këtij klaçi. Ne shohim Dunk përsëri kundërshtari jon. Një kërkuar ende ndonjë play aty në drejtim të midit. Tashmë në vend të Flatrës kemi Sinopsin. Eliminot Zontix, lojtari i pozitës së shortit, është Art Frost, që gjendet në window dhe ka me vete vetëm një M4.
Janë në një minus prej snajpit këtu Team Spirit. Apo të edhe për flatron, ka rrit pozitin e ti në under window, besoj që ka dëgjuar edhe kundërshtarin Chopper. Eliminot Chopper nga flatro, 5-3, lëshohet Bad News Eagles, dunk, i vetëm ende në pozitin e konektorit, flatro! Double kill i shpejt i flatros. Vazhdo sinopsi kërkon killin ndaj Magics, e që tash më vjen tërheqja prapa. Vjen tërheqja prapa e kundërshtarëve, po s'ka me shku. Flatro në triple kill ndaj Art Frost, pika 13 shikur së ndëruar. Do t'jetë mundësia edhe për një pik tjetër, sepse tash më kemi një ekonomi shumë të dobët tek Team Spirit, dhe nuk kanë mundësi që të vazhdojnë me një full buy. Kjo do t'ja letësoj edhe lojën bonus, tjetë 2 pik para e ekipës kundërshtare nga Rusia. Një anti-eco play pra me këto full smoka në drejtim të asajtit. Në anën tjetër Team Spirit nuk ka rritë të realizojnë të një stek në pozitat e sajtave në A apo në B-ja në default play. E shojmë i vetëm Chopper, hajde sholla po djegësh. Kallët për zgjalli pra lojtari as, 13-12, Flatros surpriz e gjallë për kashketën Art. Vazhdon Flatro, double kill, ile, triple, ndima e sinopsit, 14-12. Play shumë i shpejt, një easy round nga shqiponja tona Bad News Eagles. Njadh njëre Chopper fryse nashta po nalët. Është rrezik me tënë atë bark, ndodhe dhe nal, Molotovin të lëshu frym pra si një zjarë fiksi vërtet, po që nuk i etë si fati ashtu si shpritej. 14-12, vetëm edhe 2 raunde, a do t'jetë bëneja e përgatitur, ta lëshoj bombën automike këtu në mapën Mirage. Dunk në pozitën e konektorit, close range Chopper, e shojmë, Chopper, vetëm një bait për hapjen e lojës nga Art Frost i cili realizoi killin Darigon, sa nere me kundër përgjigje në zon Tix. Gjithçka barabart, 4-4, 2 lojtarë në under nga BNI, sa nere Flatro, që po të rishëm prapa pra në bjebs, do t'jetë full ekzekutimin ndoshta në atë drejtim. Do e shojmë, tenton dysha jon për një window boost, Flatro dhe Sener, kurse Sinops dhe Jax që po lëshon dal nga dal për në B-side, në pritje për ta është gjyshja jon e dashur Magics tek pozita e benchit. Molli në pozitën e balkonit. Shot një nejt në pozitën e kerrit. Tashmë një play Flatro që po vjen në jungle. Shumë bukur Flatro. Fitu dueli me stil dhe dunk. Ndalit Flatro nga Art Frost. Do t'vjej reagimi shpejt ndoshta për në B-side tashmë nga Jax e Sinopsi. E shojmë. Presim një play të Senirin ndoshta në late game aty. Nuk lëviz fare Magic. Sinops shumë afërti. Kërkon trading. Sinqa realizon këtë shumë bukur. 2-2. Vonon aty dyshja tjetër Frost dhe Chopper. Po lëshon dal nga dal në tentim për rritje nga pozita e kitchen. Qaza në bjeps. Sinops në modi. Afrot edhe Chopper, ka një IK në duart e ti, një molotov dhe një flash me vete, Art Frost, 0 utilities. Sinopsi këtu në Chopper, pritet edhe piki tjetër i Art Frost, një flick i shpejt këtu. Eliminot Sinqa, por nuk ko, nuk ko fare ko. 15 pik për Bad News Eagles, pro pika e barazimit tashmë. Nga ekipa jon. Një super play edhe i Flatro se po ma timing që arriti ta shpëtoj edhe Juanitën tonë të dashur. Në një moment të shpejt, arriti fitoren e duelit me stil dhe dunk. E që kjo i ndimoj edhe Gencit pashtu Sinopsit futën në mënyrë më të shpejt. Të reagojnë pra për në B-side, ku mbeti i vetëm edhe kundërshtari
Magix, por mos harroni e pat edhe atë play që ishte vetëm një fake nga Sinopsi, e futi Gencin, rikthehet përsëri në bjeps fake steps e në fund u lëshua në shift, ku kalli nga Magix erdhi për bashkëlojtarët e tij se është vetëm një fake dhe nuk ka lojtar në B-side, e në anën tjetër surprizohet gjyshja në pozitën e benchit aty. Eliminat e që kjo i dhallë një plus të madh bonus në këtë aksion të fundit. Mos të harrojmë, kemi një super lojtar në ekipën tonë, Dionis Budeci Sinops, një super IGL, kolla më të mirë, vetëm në plus. Shpresojmë që kjo të na përcjell edhe në lojën Counter-Strike 2 shumë shpejt, me passion tonë Bad News Eagles, e pa besueshme, një super IGL Sinopsi, e po ashtu tashmë që po e udhëheq edhe tabelën e ekipës sonë me 26 killa dhe vetëm 20 vdekje. Një boost i Gencit tu për në ramp, e shohim një reagim do tjetë nga Chopper, loj shumë e shpejt, është vetëm një tag, tashmë ka info full Genci për pozitën në Apex, që gjindet kundërshtari Chopper, vazhdon bëj push, por shëndetet Chopper, në një lojtar më shumë janë Bad News Eagles, ndryshim i pozitës Magix, tashmë në Shadow vazhdon tjetë gjyshja jonë, në bench kemi Dunk, kurse në City është Zontix, i vetëm Art Frost me AVP play në pozitën e bjepsit, rëzik i madh për Igonin, miss shot këto, ka e njësa ka përshkon, 5 me 3, o pët loja për në pësajt, loj tejet e shpejt GX, ato i sakta killin tjetër, flatro në Magix, i vetëm Zontix, ku shumë shpejt do të përshëndetet këtu edhe kundërshtari Zontix. GX, një super ndeshje shikus të ndëruar, do shta është ende herët me fol, sepse janë edhe 2 mapa tjera nëse ka rikthim nga Team Spirit në mapën e dytë Ancient. G, well played, Bad News Eagles, super playa, super koordinime, gjithë shka pra ishte në anën tonë qysh nga fillimi i mapës. Ju faleminderit gjithve që jeni në përkrajt të ekipës sone që nuk mungani asë edhe njëre, gati 10.000 shikus kemi live këto. Mos harroni, ktheuni në pjesën e dytë pra të këtij best of 3-shi. Faleminderit shumë Albo për resubscribe për 3 muaj. Albo, respekte për ty shoku jonë. Ju falenderoj edhe njëre për gjitha followat, supportin e madh që po e bëni edhe për mu si gjatës, por po ashtu edhe për BNN, Granit Popaj, Selzi Nator. Falenderit shumë edhe juve djem për subscribe, për Prime. Respekte pa fund për këtë dashnit madhe që jepni vazhdimisht për ekipën ton Bad News Eagles. Do të rikthehemi shumë shpejt pas një pauze të shkurt me mapën e dytë, map pick nga ana e Bad News Eagles pra në Ancient. Por që mos të harrojmë edhe ekipa kundërshtare janë njëna prej ekipeve më të mira në mapën Ancient, përveç Mirazhit e po ashtu të rrezikshëm edhe në Vertigo, por që Bad News Eagles se ka ndërmend ta tregoj edhe njëre vetën, ta shojnë shpejt, ndoshta edhe Team Spirit e në finalet ja tregojmë edhe njëre vendin besoj kundërshtarëve Cloud9. Meet Bini, Bini on, dashnit madhe për ty, faleminderit shumë për sub. Mos harroni riktheuni me ne pas një pauze të shkurt me Bad News Eagles.
What a surprise. Guns for $1 yet again. Not tired? Stop
Rikthehemi në mapën e dytë, tashmë në Ancient. Po më herët pra map pick nga ekipa jon Bad News Eagles, por që mos harrojmë janë mapa cilt Team Spirit për mbi 75% kanë tregu win rate duke filluar me Nuke, Mirage, Ancient dhe po ashtu Overpass. Nuk do t'jetë lehtë, por ta shohim se çka do ndodhë deri në fund. Një super trade i Senerit, eliminot Rigon. 4-4, afrohet Flatro dhe Genci aty në pozitën e Kevit. Shoj Magics. Avërsi të shortit kurse Chopper në long. Pra janë 4 lojtarë tashmë që po vinë me një rotate të shpejt nga Team Spirit në drejtim të pasajt. Flatros që ka arrit të futet të short. Eliminot Zontix. Kërkohet edhe killi tjetër nga ona e Flatros. Flatro aty deri në fund por që nuk arrin të gjejë një kill është kundër përgjigjja e Sinopsit. Tek pozita e Red Room. Vazhdon Sinqja me një pik pas throwit të nedit. Kërkoj një eliminim të shpejt Sinopsi në këtë aksion. Ndalin nga Magics. E që tashmë po vjen kjo rotate prej dyshës nga Rusia tek pozita e redit që tashmë është bërë edhe clear dhe po lëshon për në City në mënyrë shumë të shpejt. Kurse prapa atyre qëndron Genci me full info dhe për Senerin i cili po mban tashmë pozitën e Donat, GX dhe Sener. Dyshja jon që nuk po humbin klash qakove të fundit. Genci aty! GX 1-0 për Bad News Eagles. Një super round i ekipës son e pompra, gjithçka e planifikuar që të vazhdoj deri në fund për një B-split prej pozitës së Kevit dhe fillimisht me atë play të Rigonit ishte në boost prej Senerit. E pompse se arritën me kalu dhe pozitin e Kevit ekipa jone, sidomos me Flatron që arriti pra në mënyrë shumë të shpejt. Ta gjente killin e Zontix, krijonte problemet moja aty por ekipën kundërshtare Team Spirit. Tashmë një stack ekipa nga Rusia në B-side kurse Bad News Eagles me kundërpërgjigje në pozitën e midit dhe po ashtu me C4 që po e vazhdojnë lojën në drejtim të A-mainit apo po mblidhen për në Dona tashmë 4 lojtar të bënes. E shohim në hold për Heaven është vetëm Flatro. Kundërshtarët rotate i tyre me një stack në pozitën e Cities. Lëshot high flash në shpejt. Eliminot Chopper, Rigon. Shumë afer. Kundërshtarëve këto blokon që shka Rigoni. Ishte kill i parë me Kalil. E shojmë. Kundërpërgjigja e Sinopsit tashmë nga pozita e Big Box. Që nuk ka fare info për Magics të sin që janë dështë apo ngutet paksa ekipa jon. Eliminot apo jo Sinopsi. Ishte Donka i cili e plotëson killin ndaj Sinqes. I vetëm Art Frost. Pra e puth token Magics nga kjo headshot i fundit i Rigonit. 2-0 ekipa jon vazhdoj me njerë me roundin e tret. Me një full buy dhe të Team Spirit në munges të AVP-s dhe po ashtu një Famas që po vazhdon me këtë play kundërshtari jon Chopper. Përveç Donk kemi edhe Chopper. Betar shumë të rrezikshëm. Një super killer. Të shohim që a do t'jetë e gatshme bëneja në stilin mos mja vetë fare letrat. Qoj pra Chopper, lojtari i Kevit, tashmë dalja dhe Zontix në mes të mesit por. Dyshja Donk dhe Zontix, lojtarët e Donat dhe Red Roomit për shëndetë në mënyrë teje të shpejtu nga Bad News Eagles që po lëshon në mënyrë të pandashme edhe në Donat, tashmë 4-2. Kjo situat Sener, Jack, Sinopsi, Flatro vetëm Magics Chopper lojtarët e pësku tashmë por shëndeten edhe kjo dyshe nga Flatro e shojmë ender gjallë Chopper vjen kjo info shpejt e Flatros kërkut killi për parashutën nga Rusia këtu 3-0 Bad News Eagles një fillim tjetër i mirë për ekipën të shikus të ndruar. Si më herët në Mirage, kur që ishim vetëm në City side, kurse tashmë në ishën në T-side. Ne shojmë pra qfar playa të bukur nga GX sidomos me këtë wallbang në mënyrë shumë të lehtë arrin killin ndaj kundërshtarit Chopper.
Tashmë futet Genci në pozitën e midit. Ka lënë në heaven. Ekipa jonë me një reagim do të vinë në anën tjetër të mapës, pra në A-main, ku është Flatro i cili po shëndron entry. Ka info për Zontix. Eliminot Zontix nga Flatro. Art Frost, close range. Përshëndetje dhe urime. Dunk prej pozitës e headshot 30 dora të yri gërmani sakt në kokën e voglushit dunk. Qopër që po vrapon pandal fare në atë rotate të shprejt prej B-main ati span, kurse në afërsitë e Red Roomit kemi kundërshtarin Magics. Do tentojnë dhe në fund kjo dyshe për sëri për ndonjë exit kill, pra ta gjenë ndonjë AK të djenve, e që tash më vjen kjo info prej Gencit për pozitën e Magics. Në anën tjetër kjo që po zhvillohet këtu në A-main mes Chopper dhe Senerit, eliminohet Qaza. Shojmë Rigon shumë afër Chopper. Vazhdon Rigon, full swing, eliminohet kundërshtari Magics. Pozita e right side në double doors këtu në afërsitë të B-mainit. Flatro shumë afër ti. Vetëm në hold vazhdon tjetë Flatro, do të bëj clear gjitha angle besoj, sepse po vjen edhe nga prapa ajo ndihma e Gencit. Kjo shojmë Flatro, futet tashmë, eliminohet nga Magics, përfitot ky AK nga gjyshja jon prej Rusis Babushka, që dimnit nuk t'i bën hesap bajtjen e drove, përmi 200 kila veç me një dorë. I përshëndesim gjitha gjyshët që ndodhen prej Moskës e deri në Qeqenia atje poshtë. Pika e 4, raundi i 5. Këtu për Bad News Eagles që gjithçka duket jetë në anën tonë. Shojmë qëfar play Flatros, futet në donat Flatro, por që nuk ka fare info për Voglushin dëng në anën tjetër, një super kill i Sinopsit në flank. E shojmë ka arrit eliminoj kundërshtarin Chopper, tashmë edhe tentimi Zontix dhe dëng, shumë bukur Rigon në anën tjetër, stili ninja kornjase. Futet bëneja këtu, nuk po dihet qka o ka bët. 3 kundër 3. është dëng ku ka ngeci vetëm në donat. Dyshja tjetër Magic dhe Art Frost që po vinë nga pozita e Citis. Por shëndetën dëng nga Sinopsi, një super flank. Double kill i Sinqes, e shojmë Carlo. Kërkot edhe kill i 3, triple kill i Sinopsit. Magics i vetëm në pozitën e shortit, notën e mirë. Notën e mirë, quad kill. E përfundon rundin në mënyrë të vetme këtu, kush tjetër pos Dionis Bodeci, Sinops. Super Ajgjelion e pom qysh në fillim të raundit, pra ishte pozita e ti në pritje të B-mainit, realizoj killin e parë, vazhdoj mat flank, realizimi killit të dytë, tek lojtari apo kundërshtari dëng në pozitën e donat. Dhe në fund me a double kill ndaj dyshës Art, Frost dhe Magics. Ja pra momenti kur Sinopsi vetëm po shkëlqen, asgjë më shumë. Super Ajgjelion, pika e 5 si kusë të ndëruar, jemi në raundin e 6 këtu. Ashma një dueli shpejt do ndodhë këtu në afërsitë e A-mainit, flatroj sakt në goditjen e Zontix, nuk ka fare info par. Kundërshtarin Art Frost, por vjen reagimi shpejt i ri, Gunman! Ishte shumë afër realizimit të këtij double killi. Ja tashmë një flank tjetër nga Flatro. Au lotha mojt apo të rrjeta, qysh po kalon Flat, po çaj, po të nat mirat, po por tash edhe probleme për Flatron, sepse është në një situatë 1 kundër 2. Dhe kemi Magics apo dëng, që tashmë kuptoj pozitën e Flatros. Kemi një kill nga Flatro me një nade. Vazhdon Flatro. Lëshot ai Molotov, përfitohet kohë C4. Magics gjyshja jon lëshot për full diffuse aty për Flatro, as njëherë në huqje. As edhe njëherë të vetme në huqje të këtyre super kloqave ua Flatro. Në mirazhe tash po vazhdon ajo lidhje e gjatë e zingjirit të Flatros në kloqin tjetër këto në Elshan.
Qka po shojmë ne këtu futsal, futbol gollat vogla, hop. Majtas djatas shëtë, paso, rasja shët me dytën, headshot Rigoni, headshot Sinqja, headshot Aflatro, gjeksa nej, senerik nej, privatizot komplet edhe mapa e shënd. Kjo pra është bëneje e vërtet, me ekipet mdoja, në realizimin e ëndrës tjetër pra përveç kualifikimeve në Major Rollëzi 3 herë nga Shqiponia tona do të vazhdojmë ëndrën tonë për top 10 të listës në HL TV pra World Ranking ajo tabele cila po tregon që s'ka e të vazhdojmë pashtu edhe në realizimin e kualifikimit për ESL Pro League sepse vetëm kjo është ajo e cila po na mungon donk tashmë me një kill eliminon Sinopsin close range kundërtari Chopper nga shumë mafër këto Chopper double kill i ti se nere aty eliminon nga Magic si vetëm Genci një miss shot prej Jax pika e par nga kundërtarët Team Spirit. Ishte një timeout e pam edhe nga ekipa kundërshtare, por që edhe nga Bad News Eagles me Devil Walk. Pika e parë për Team Spirit, shpresojmë që mos të ndalet ai hype i mirë i ponez, që na solli deri në këto 6 pik, rafal. Në Mapa Nation, se neri. Arrin të kaloj pozitën e Evo, kërkohet killin ndaj kundërshtarit, dong në pozitën e Donat. Kemi edhe Zontik që shëndron në right side në Red Room. E shojmë që por i vetëm. Por është Magic që krijon probleme tashmë për ekipën tonë me atë timing shumë të shpejt. Realizon një kill dhe futet në pozitën e B-main. Magic një tjetër kill tashmë edhe në flatron. Na u kanë nxe gjyshja. Është edhe Chopper me një eliminim tjetër ndaj Rigonit. Pra jemi vetëm me Gencin dhe Sinopsin këtu. Dhe shojmë Jax. Shojmë double flashes në drejtim të longët është Sinopsi që vazhdon bëj pritjen nga ai angle. Shma realizohet edhe plente i bombës nga kapitenioni skuadrës Zontik Shana e majt në afërsi të shortit. Ishte vetëm një bejt për bashkëton me ti Art Frost që e pat edhe rrugën e hapër. Azjen të killin ndaj Sinqës tashmë vjen edhe kjo rotate i shpejt i kundërshtarit Dunk dhe pika e dytë për Team Spirit. Shpresojmë që të përfundoj gjithçka mentioned. Këtu është pra ai themi shkurt edhe sikleti më i madh, sepse mapa e tretë do të jetë Vertigo. Gjithçka ishte në duart tona, e shohim se cila do të jetë ajo pika kryesore, Devil Walk tashmë këtu në Ancient që të vazhdoj me këto super anti-playa ndaj ekipës kundërshtare Team Spirit. Shohim nuk ndalen, vjen tashmë kundërpërgjigja nga Team Spirit në 3 raunde radhazi me lojë tejet agresive, vetëm dunk në pozitën e midit, double kill nga ana e tij, double kill nga Chopper, vetëm një tentim pra me explode flash pran pozitës së midit nga Bad News Eagles, ishim në eco round. Argenti, faleminderit shumë, edhe ai cili po na përshëndet. Anonymous me një treshe respekte pa fond. Faleminderit për këto donata dhe supportin e madh që po e bëni. Raundi i 10. Koha për full buy. Shohim vetëm një galit tek Shaza dhe këto 4 AK-a të djemve. Është flatur në vend të Rigonit që futet në atë mënyrë shumë të shpejt në afërsi të midit, por bllokohet nga fleshat e Team Spirit. Dunk me një solo play, përsëri ishte full
blind edhe flatro, Magix dhe Chopper. Kemi probleme këtu në pozitën e Pomain apo të Bananas të imi shkurt, sepse nuk ndalen janë vazhdimisht në play agresiv ekipa kundërshtare Team Spirit në synim që të marrin kontrollën në ato pozicione. E shohim Chopper, Magix dhe Zontix, pozitat long side dhe close B main. Sinopsi, i saktë Chopper, vazhdon Magix me trejtë të shpejt dhe dunk në përmbyllet raundit. Pika e 4, por i kthehen ndal nga dal Team Spirit apo jo? Çka ndodhi këtu me Bonen? Është Devil Waka i cili duhet jep ndryshimin në këto momente. Ta lexoj më tepër lojën e ekipës kundërshtare, sepse kjo vetëm se po vrehet nga pozitat e Cave dhe B-Main. Pra diçka e papranueshme, sepse janë me vetëm nga një lojtar Chopper, ai cili po vazhdon solo playat në Cave, por që edhe solo play po kemi nga ana e B-Mainit me atë push të Magix, e që kjo nuk duhet lejohet nga Bad News Eagles. Tjetër timeout. Ibo, falemderit shumë djem për këto subscribe, donata, followa, falemderit. Shojmë tashmë këtë reagim me një rush play, por në B-side nga Bad News Eagles. Dalet për sëri ekipa jon. Nuk arrin të plotësojnë as edhe këtë round. Pika e 5 nga Spirit. E ne çka po shohim këtu është se i duhet një lojë shumë më ngadalë të bënes në çdo cep të kësaj mape. Vazhdojmë ato playa për mundësi të retake. Sidomos në afërsi të Bës apo të Bananas. Shohim tashmë Zontix që ka rrit pozitën e tij në A-main, në dëna si gjithmonë dunk, në red room është sniperisti Art Frost, i cili po vazhdon të bëjë ngritje pas fade të smokut, e të arrit të bëjë pik në drejtim të midit. E shohim Magix, loja e ngjashme e tij. Loja e ngjashme që nuk po ndryshon në asnjë round. Flatro tashmë që e ka kuptuar pak o shumë edhe këtë play të kundërshtarit. Por që kemi vendos të shkojmë me një lojë të jetë pasive, më të sigurt. Art Frost tashmë në kill por sinopsi. Blokot pozita e Donat, do të shojmë reagimin e Senerit, që për shumë afër killit por qazën, eliminohet Senerit, GX në Zontix, 4-3, në gjohë tashmë Chopper nga Flatro. Një shot Flatro dal nga dal në drejtim të ti. Kevit, shumë bukur, kjo pra është ajo. Loja më e sigur dhe më nga dalë që po e presim nga Përvoja. Do të kemi një trejt nga Rigon, i sakt Rigon. 2-2, Flatro dhe Rigon. Ka një tjetër info tashmë dhe për dunk i cili ndodhet në vetëm 16 HP. Por është edhe Art Frost shumë më afër këtu. Bashkëlojtarit dunk. Dhe Rigoni që ka ngecur në afërsi të offside, tashmë kuptohet që në anën tjetër të midit gjenden 2 kundërshtar dhe hop lojnë me një plant të bombës në offside Rigon. Flatro prapa në red room, do e shohim. Dunk dhe Art Frost. Change weapon mes tyre. Kemi AVP tashmë tek Voglushi. Mbahet pozita Citis. For shumë Flatro për një surpriz të madhe këtu. Eliminohet dunk. Art Frost që ka mbetur i vetëm. Flatro me vetëm një kërcim të shpejt. Flatro aty. Në 25 HP, ende është gjallë Art Frost, snajperisti kundërshtar, por që i duhet rreqë ati përapa sepse nuk ka kohë. Fitot edhe ky round që kusë të ndëruar pika e 7. Tashmë që po vjen për Bad News Eagles. Çfarë play nga Flatro dhe Rigon, po ashtu dhe GX që arriti të bëj hapjen e roundit tu në këtë moment, pra në pozitën e Temple. Vazhdoj dhe në fund për në City, erdhi trade i Rigonit, plenti i bombës, Flatro me flank, për shëndetje të përzemër ta Pazhullska Pizdjec. 7-5, 2 pik, jemi larg, vetëm edhe 3 round e kam betur deri në përfundim të pjesës së parë. Bad News Eagles
Një mundësi tjetër të full bajt, por në munges të një AK tek senere, e tash po dëmë që blokot po me ati me full flashes në drejtim të midit. Rikon, ka një timing, e shojmë Rikon aty, i sakt! Futët në stilin ninja Rikoni. Në një lojtar më shumë jemi tashmë. Vetëm na duhet me zgjedh, apo dojna me shku oja, apo dojna me shku baja. Dong, pozita në sajt, vetëm në hold, pranë smokit këtu voglushi. E shojmë dimën që do të vijë edhe nga ana e Art Frost që posedon me vete edhe atë AVP, e tashmë do të arrihet ky fade. Eliminohet Dong nga seneri. Ishte një trejt për flatron, chopper prapa nga pozita e City, skuptot edhe vendodha e Art Frost, blokot po amjatimin e smok. Rëzik i madh nga chopper që po vjen prej prapa, vazhdon pozitën e tij në temple. 3-3, gjithçka barabart, Sinopsi 0 info, apo George X. I sakt Genci, vazhdon Sinopsi, kërkon një tjetër eliminim në drejtim të donat, ku tashmë po e shohim dyshën Magic dhe Art Frost që po afrohen dal nga dal. Do të shkojnë deri në fund për këtë retake. Magic dhe Art Frost, por fitohet koha me këtë molotov. Thërheqje prapa e gjyshës. Ka sketa në midshot, GX shumë më fortyre, e shumë Gencin. Po ku po shkojnë more? Ka ja keni mësy, a ka jeni nis? Magic s'po thon këtu për 100 sekundit apo jo? Jo dhe shumë gjatë, Carlo në momentin e dur, pika 8 nuk arrin me pas një save. Ekipa kundërshtare, por që në anën tjetër me ato 5 raunde rradhazi që arritën me i fitu Team Spirit, pra ishte e plotësuar edhe ekonomia e tyre sepse në çdo raund vazhdimisht ishin më falni 4 lojtar gjallë dhe kjo i ndihmoi që të kenë ndoshta edhe në 2 raundet e fundit të mundësi për një full buy deri në fund Team Spirit. Ja, njëre pra momenti i Gencit me këtë double kill dhe atë angle për ndim të Sinopsit në pozitën e Temple. Dhe shojmë tashmë raundi tjetër ku po zhvillohet një aksion i shpejt në afërsi të midit. Ishte vetëm një jiggle nga Flatro ma jump të shpejt. Ta gjejt pak të një info Flatro. E në anën tjetër Team Spirit me 2 lojtarë në mid, pra është dunk në under heaven. Pozita e donat nga Zontex kurse AVP-a në pozitën e Temple. Rrezik i madh do tjetë kjo për Rigonin dhe Sinopsin. E shojmë, realizohet ky boost apo jo. Magix për sëri loja solo e ti eliminon Gencin. Rigon tentim nga ana e tij që të futet në offside ndalën nga Zontex. 5-3, vetëm 3 lojtar Bad News Eagles. Tashmë në lojë shtëpi kemi edhe Sinopsin. Flatro Sener me një reagim në B-side. Hapet loja pak a shumë. Art Frost, miss shot nga kashketa. E shojmë, dunk në Sinopsin. Art Frost tashmë më në fund në një kill për Senerin, i vetëm Flatro 1-3. Eliminohet Art Frost, a do tjetë Flatro, a i cili do të asjellë edhe një tjetër clash. Por kësaj radhe në një situatë 1-3, e shojmë chopper. Dhe Zontex, close range kjo dyshe. Eliminohet chopper, kërkohet edhe killi për Zontex nga Flatro, çfarë play Flatros këto timing. Timing jo i mirë për Flatron. Për pak sot arrit edhe një tjetër super clutch one Flatro këtu. Ta zgjej dhe pikën e 9 për ekipën tonë. Nice try, definitivisht starioni i ekipës një super lojtar Flatro. Me parasitet e ti gjithmonë dhe më të mirat. Kemi po shumë plejat e Flatros, sidomos në këto situata, në entry killa, në ato rezultate të ngushta ku vinte nga njerë edhe one Flatro me rezultate prej 15-14, 14-13, ish ma largë se në këtë turnir ku po marim pjesë ndaj ekipës kundërshtare prej Serbis. Raundi i fundit i pjesës së parë, shohim Flatro përsëri aty që po afrohet në pozitën e Kevit. Tashmë Magix dhe Art Frost dyshja me një setup në afërsi të boss në long dhe në mid-side. Eliminohet Flatro nga dunk. Ishte një duel i hapur mes Flatros dhe kundërshtarit dunk. Dhe shohim Art Frost në Gencin chopper në këtë double kill. I vetëm Sinopsi përfundon në mënyrë shumë të shpejtë edhe ky round për Bad News Eagles. E shohim Sinopsi. Double kill shumë i bukur i Sinqes.
Dhe shkoj dhe në fund për këtë rand, por që në këtë drejtim ka dhe 2 lojtarë të tjerë. Çfarë ishte kjo nga Sinqja? E po ma të kep të vogël tashmë, që i ndihmoj tash atë kill sinopsit. Ke probleme edhe nga prapa Sinqja, lëshot Zontex këtu, i vëmendshëm tregot sinopsi. Kërkon kill dhe në Zontex. Kuat kill nga sinopsi. 1-1. A do t'jetë ky raundi i vitit? 1-5, 1-1, Sinops, 30 sekonda të mbetura, e shojmë gjyshën që kanë gec aty në pozitën e vudit pran bananas. Magix e kupton tashmë dhe play-in e Sinopsit. Vazhdon Sinqja me full plant në outside e Magix që vjen nga propa në donat. Sinops donat vëllau jon. Njëhën sekundat, rohjet e zemrës, Sinops! Sinopsi! Definitivisht raundi i vitit ndoshta kjo për Bad News Eagles. Nga Karlo jon! Për zotin e madh avion në motor! Çka ishte kjo more, ej? Super mega play! Nga Karlo jon se kush tjetër, definitivisht full mastermind play nga ky lojtar që të lumë të ne që e kemi në skenën e CSGO-s, shikus të ndëruar, Dionis Buteci, Sinops. Vazhdo në ekipa kundërtare me një reagim të shpejt, tashmë për në heaven. Afron në pozitën e donat i vetëm Karlo. Dual beret të stili cowboy gjema. E shojmë. Mblidhen 3 lojtarë në atë drejtim, është vetëm Zontex që po krijon hapjen e lojës për në mid, eliminot nga Flatro jon. Flatro me kundërpërgjigje, kërkon edhe killin tjetër. Tashmë Sinopsi me këtë long range, Erigon aty, njehën plumat, headshotat, opala! Për shëndetet edhe Magix, i vetëm chopper. Pozita City, Sener në hold. Jo e shojmë. 4 kundër 1. Flatro nga pozita e retrumbe. Pika por në City side që kusë të ndëruar. Pika por në City side apo gjithsej pika 10 këtu. Definitivisht. Besoj që ai vetë besim tek ekipa kundërtare Spirit është 0 edhe pse rusit nuk i dihet. Këtë bota mu që kundër ti, apet qëtë e për najfar buta lakije. Popull e të se birim fije. Sinops tashpo me këtë solo push në amen. E shojmë një super kill nga Sinopsi, edhe pse ishte në long range me këtë MP9. Realizon killin deri në fund. Vazhdon të kërkoj edhe një eliminim tjetër Sinqja. Është vetëm dëng që blokohet pas këtij pozicioni në afërsi të T-spawn. Sinopsi aty në info për Gencin, Genci nuk e ka ndërmend të rikthehet prapa. Ti ndihmoj Sinqës fare vetëm drejt GX. Rigon dhe Flatro, pika e 11. E tashmë do të jetë një round pak më i rrezikshëm, është momenti kur realizohet edhe full buy nga Team Spirit. Një 11-6. Super loj deri më tash, e sidomos ai play i Sinopsit që s'ka me u harru me vjet. 1-5 e këto shikos të ndëruar janë tejet trolla. Qka pom na më herët. Dunk është kundërtari që futet tashmë në under heaven. Jen ky play bukur i Rigonit, por që fatkeqësisht nuk arritin ndonjë timing më të mirë.
e që ndëshkot nga dunk Rigon, hapët loja për në mid nga ekipa kundërshtare, shojmë Art Frost, i vetëm në hold për B-main, dy lojtarët e tjenë në Heaven, janë dysha Magix dhe Zontix, në jungle kemi dunk që vazhdojnë lojën e ti dhe në fund për në red room, kurse në A-main është Chopper. Të fokusuar më shumë në B-side janë Bad News Eagles, tashmë me këtë boost në cave, dhe po ashtu në pozitën ninja të Senerit. Siç po shihet deri në fund do të shkojmë për në A-side plant të bombës. Ekipa kundërshtare Team Spirit. Lëshota i smoke për blokim të Cities, vetëm sinopsi në hold për ekipën kundërshtare. E shojmë Carlo. Një tentim i mirë nga ana e tij, por që fatkeqësisht Chopper tregua më i shpejt në këtë duel. Çka pritet tashmë vetëm një save nga tresha që ka mbet ende gjallë Synergix dhe Juan Flatro. Vazhdojnë lojën e tyre për në T-spawn ekipa jon. Shpresojmë që të realizohet ky save. Jemi të gatshëm për raundin tjetër e pam, pra një play nga Team Spirit me vetëm lojtarin dunk i cili u fut në mid, ishte Zontix që mbante A-main. E tresha tjetër me lojë tejet të ngadalshme, shumë të qetë në kontrollim të Bananas dhe po ashtu Art Frost, snajperisti i tyre i cili vazhdonte ende duke bërë hold pozitën e B-main nga Double Doors. Kusha is back, faleminderit shumë, faleminderit Shqipe për juve, jeni të ndaj për supportin vazhdimisht që po e bëni. Ju dën gjoci pa fond dhe po ashtu e gjithë bëneja. Pa juve s'kish pas kuptim as edhe një sen. PHU, 30 copa për sinopsin. Besoj që nesër mas nesër nëse arrin fitore më kualifikun blast, jena ndark, kena me tashu një foto me Karlën kryt e kingjit në pjat 8-8, vlla jonë se qka ka bo sinopsis sët, ajo është e pa besushme. Vazhdojmë me roundin tjetër. 2 MP9 tek Synergix, Sinops Flatro dhe Rigon me nga një fund, loje shpejt e kundërshtarëve Chopper dhe Zontix. Killat në Senerin dhe Flatrën tashmë ja mundsojnë të hapët loja për në B-side nga ekipa kundërshtare. Pas kundër 3 jemi në Telashe tashmë. Është raundi i dytë të radhazi ku në një mënyrë shumë të shpejt po arrin kontrollën e mapës Team Spirit. Sinopsi shumë bukur, eliminon kundërshtarin Zontix. E shojmë Chopper dhe Dunk, që po afrohen tashmë në cave, kurse dyshja tjetër Magix dhe Art Frost, vetë se kanë arritë të futën në B-side. Rigon shumë afër në smoke, tashmë sinopsi që për pak sa të arrit a gjedhe një kill tjetër ishte kundërshtari Magix, ku shpotoj këtu prej sinopsit. Shojmë Rigon, është vetëm në hold. A, kemi njëri teka, jo, këtu nuk kam bet kopar. Rigonin, ju kërkoj falje, ishte off edhe mikrofoni. Për pak me ndodh një mazhi tjetër këtu nga Bad News Eagles në vetë sinopsit tashmë Rigon. Për fat të keq, nuk arrita me plotsu kohën deri në fund. Apo të kishim me vete edhe diffuse kits. Nice try Rigon, një super pozit nga ana e tij dhe një triple kill i realizuar prej Rigonit. Ku tashmë vazhdojmë me një hold by nga dyshja Flatro dhe Sener. Gjek Sinops, Rigon me M4 save. Loje shpejt, reagimi shpejt në afërsi të mitin nga Team Spirit. Eliminot Flatro, Dunk dhe Zontix nuk kanë të ndalur. Sinops aty me kundër përgjigje. Barazot gjithçka. 3 kundër 3, reagimi shpejt.
që po vjen nga Chopper në drejtim të offside, rikthehet Sinopsi në momentin e dur, por a ka me pas info për kundërshtarin Chopper tek pozita e Temple. I fëmeshëm Sinopsi, do e shohim. Por që edhe Chopper ka një pozitë të rrezikshme se mere futet i vetëm. Tashmë është edhe GX, por ndodhet në lloj shtëpi Sinopsi në trade për Gencin. 1-2 situata. Carlo që vazhdon lojën e tij i vetëm tashmë në drejtim të midit. Nuk e ka ndërmend të ndalet. Një full rush i tij. Ndëgjohen edhe hapat e kapitenit ton nga kundërshtari Art Frost. Rikthehen prapa tashmë për në Amen. E shohim lojën Polla Cella, Mocaminia, çka mi thon kësaj. E s'po njekën edhe po sillen. Magix Art Frost kundrejt Sinopsit. Kuptohet edhe kjo nga Sinopsi tashmë. Vazhdojnë lojën për në offside përfundimisht Sinqja. Sinopsi aty me një one tap në sniperistin Art Frost. Një vetëm ndaj kundërshtarit Magix. Sinopsi. Nice try për pak sot arrinja. Super clutch tjetër, Carlo. Respekt. Kumanova e madhe. Shkupin po ashtu, mos të harrojmë komplet juve shqipeve që ndodheni në Macedoni. Faleminderit për suportin e madh. Me presim një rikthim këto të bënes sepse nuk o kaknohet kong e mirë për ekipën ton. Po lëshon paksa këtu në City Side. E në anën tjetër nuk ka ndonjë time out prej Devil Walk. Është Team Spirit që kërkoj një time out për ekipën e tyre. Duhet një rifreskim djemve dhe një koordinim tjetër, loj më pasive. Ti presim këto playa nga ekipa kundërshtare sepse po e shohim nuk ka ndonjë explode. Me 3 apo 4 lojtar janë vetëm Dunk dhe Zontix. Kjo dyshim që po kërkon vazhdimisht këto playa në afërsi të midit dhe po ashtu në Amen. E shohim Dunk, përsëri loja në 16 eliminon Sinopsin Dunk. 5-4 Team Spirit i rrezikshëm Voglushi. E tashmë qaza me kundër përgjigje. Fluturon koka e gjyshës. 4-4. Ecën Magix. Art Frost. Do t'jetë në tentim për hapje të bësajt. Në anën e Ninjas kemi Flatron, kurse në long vazhdon t'jetë Seneri. Do e shohim. Dunk në Senerin, në pozitës së Kevin. Dunk që nuk ndalet. Art Frost në double kill pas killit të parë në Molotov. Dunk plotson triple kill. Nga kjo pozit pra fillun me i fitu dhe rundet ekipa Team Spirit. E po vetëm në një round që ishte një ndryshim i vogël ma double rush të Chopper dhe Magix në drejtim të Cave-it. Se vazhdimisht roundet tjera janë me këtë fight në pozitën e midit, pra nga Voglushi Dunk. Shojmë Flatra shumë afer. Pozitës së Cave-it shumë bukur. Flatra të, Flatra kërkon edhe killin tjetër. Nuk arrin të plotësoj këtë double kill Flatra. 4-4. Zontix që ka arrit të del në pozitën e midit dhe blokohet pozicioni i Red Roomit. Sener i vetëm në bësajt në short. Është Genci. Shohem janë të mbledhur përsëri Team Spirit. I njëjti play sikur se më herët pra për ekzekutim të bës. Vazhdon Seneri, ishte një flash support nga Sinopsi. Sinopsi aty. 3-2 kjo situatë. Është Rigon që vjen me ndihmë të shpejt në pozitën e shortit dhe do të kërkoj të bëj
Ja, play këtu të shpejt. Eliminot bomba. Art Frost në plant deri në fund. Ndihma e Zontik që nuk mungon për këndaj. Sinopsit 11-11 barazoj gjithçka. Shohim pra dhe rikthimin e Team Spirit. Besojmë që Devil Walk t'i hap syt këto. I njëjti play përsëri Team Spirit me lojtarin dunk në afërsi të midit. Në support të fleshave më falni, ishte njëri nga bashkëlojtarët më herët Magics. Tashmë nuk kanë arrit me plotsu atë pozitë të mapës, pra me lojtarin dunk dhe po afron në banana 4 lojtarë të Team Spirit, është i vetëm Zontix që po drejtohet në offside, tashmë në afërsi të A-main ndodhet kundërshtari. Sinopsi ende gjallë në pozitën e headshot për hold të offside-it. E shohim 1 minutë kohë për kundërshtarët Team Spirit. E shumë bukur si në qaj vëmendshëm. Eliminot Zontix, vjen edhe bomba në drejtim. Pra do të rikthehen me një play tjetër të ekipa kundërshtare, një super angle i Rigonit. Rigon shpoton njëri nga lojtarët, apo jo vjen tima e Flatros. Flatro jo në double kill, dunk, për shëndetet nga Genci. Tashmë vetëm Art Frost që ka bet gjall. Dhe do të rikthehet prova, normalisht tu në T-spawn të tentoj deri në fund për një save të kalloshit të tij. Është Rigon që nuhat edhe atë AVP ta largoj. Është prej mapës komplet, sepse kjo kuptohet, është Art Frost, pra snajperisti i tyre, që në fund edhe ky e puth zidin me të dyja duart. Por shëndetet dhe vjen pika 12 për Bad News Eagles. Shohim edhe një tjetër tactical timeout që kjo shumë një gjë e mirë që po e shfrytëzojnë Team Spirit, kurse ekipa jon nuk e di arsyen. Devil Walk. E shohim deri në fund. Një plus i madh që ndodhi në këtë round që tashmë vetë se përfundoi. Pra, patëm 4 lojtarë gjallë. Përfundon tashmë edhe ky timeout. Dëmbëdhjet, 11, pra në një pik më shumë. Janë ekipa kundër, më falni, Përvoja. Në anën tjetër dhe Jax tashmë me një reagim të shpejt. Por te i smokut me një kill, por edhe kundër përgjigjja dunk që nuk mungon në këtë eliminim. Ndaj Sinopsit ishte pozita e Redrum. Magics dhe dunk, tashmë që kanë arrit të futen në pozitën e Kevit. Një loj shumë e qetë e Spirit. Kjo ende vazhdo nga ana e tyre. Vetëm në hold janë. Bashkan gjitet edhe lojtari tjetër Art Frost. Pra, main AWP-ja ku do të vazhdoj të bëj pik në drejtim të Gencit. E shohim këtë moment. GX boton aty Art Frost. Rrezik i madh, 50 sekonda. Ngecur në mes të sajtit GX. Në kontakt kemi edhe dy lojtarë të tjerë që lëshohen pas sniperistit Art Frost. Dunk, realizohet ky boost. Ka paka shumë një vision në drejtim të sajtit lojtari Dunk. GX aty super play. Genci që tashmë po rikthehet prapa, nuk ka fare info për Dunk. Ka mbetur vetëm Seneri. Rikthehet Flatro në pozitën e shortit. Gjithçka barabart. 3 kundër 3. Art Frost Magics. Futet Art Frost, eliminohet prej qasës. Flatro kuptohet vendodhja e tij nga Dunk. Shpëton Flatro. E shohim. Dunk në kërkim për Flatron. Rigon tashmë i vetëm. Përfundon ky round. 12-12. Koordinime jo të sakta në sajt aty.
Para zogjës shka, rikthehet Spirit, edhe në një tjetër pik. Ja, shoj me njerë. Na duhet pra më herët që të kishim një lojtar tjetër në afërsi të bës. Por që nuk e di pse nuk ndodhe kjo nga ana e djemve. E pam që erdhi kontakti i parë në cave dhe ishte pikërisht snajperisti Art Frost. Pra një snajperist që nuk mundet me realizu një loj flank apo në larg. Dhe kjo duhet të ndodhte më herët pra me një call të shpejt që të riktheheshim në pozitën e bës. E të vazhdonim me trejda më të shpejt. Anyway, nice try, pa zholl s'ka pis djec. 12-12, gjithë shka barabart. Rigon tashmë në pozitën e Heaven. Jo play shumë i shpejt i Bad News Eagles. Por shëndetet Art Frost. Në anën tjetër 4 lojtar në Omen me reagim të jetë të shpejt. Ishim me 3 lojtar në mid dhe asnjë lojtar në asajt. Do e shojmë, do të vi roteti me 3 lojtar propa në pozitën e Omen. Vjen edhe info nga kundërtari Chopper. Rigon në double kill. Magic në Rigon, Magic edhe në sinopsin. Kërkot edhe kill i Gentsit. Apo jo, eliminot Flatër, eliminot edhe Gent. Dong tashmë 1-1 në 15 të shpirës Voglushi. Kundrejt Senerit. E shojmë qaza. Seneri këtu i fëmet shumë shpot të bëneja. Shpotën ekipa jonë në këtë këllaç të rrezikshëm që për pak me na jep edhe të mërapshtën e modhe. Voglushi dunk, jadë njëre replay Rigonit, pra pas killit të parë vazhdoj me njëre me këtë rotate, duke bërë push edhe këtë Molotov, realizon killin ndaj Zontix. Gjyshja me kundër përgjigjen ndaj Rigon dhe Sinops, Chopper në flatron, Sener dhe GX me nga një kill dhe në fund Qaza me këtë double që përmbyll edhe roundin dhe sjell pikën në 13 për ekipën tonë. Është një hold bajt tashmë për Team Spirit dhe kjo ishte ajo që do të ndihmoj ta shihim edhe një tjetër pik. Përsëri lëshot komplet offside. Full rush. Team Spirit në offside. Zontix fluturon në për map. 3 lojtarë të tjerë në temple. E shojmë Sinops. Shumë bukur eliminot Zontix. Vazhdon sin që ja ka një tjetër info pra për e njërit nga kundërshtarëve ishte Art Frost ai cili ju dha një ting apo tag në fillim. Baba Carlo tu i shpërlahet sapot këtu dezinfektim në mëtejshëm nga Sinopsi. Pika 14. Pika 14. 26 kila prej Sinopsit përsëri në udhëheqjet e tabelës sigurisht edhe në Mirage. 24 Rigon, 9 Sener, 14 GX, 19 Flatro. E shojmë pra dhe njëre momentin e Rigon dhe Sinops. Dezinfektim ndaj bubave nga Rusia. Tjetër reagim përsëri kryt e ngrit pra shikus të ndëruar ekipa Team Spirit full rush në drejtim të offside-it i njëjti play 3 raunde rodhazi pro vetëm Rusia din me boksi lojt të playave eliminot Sinopsi Zontix në site plenty bombës nga Dong. E shojmë, Rigon në fejtë të smokot do të realizojnë të një kill apo jo i vamen shumë Zontix. Double kill dhe kjo ja vështirëson edhe punën bënes tashmë që të rikthehen prapa në B-site për një tentim të save-it deri në fund. Po janë shumë shpejt pika e 13 e Team Spirit, tashmë do t'jemi të gatshëm për një tjetër duel të madh, një tjetër round ku po vjen me një mundësi nështë themi pas pikës së 13 bëneja tjetë gatshëm për match point. Mos ta lejojmë edhe një tjetër round me humbje.
Edhe njëre pra asnjë play tjetër, vetëm një gamble nga ana e Team Spirit. Zontix arrin të futet në pozitën e donat për që dolen nga Synopserikon tashmë një plus i madh që na solli në këtë aksion dyshja Synopserikon e pomsi si u vonua paksa në fillim të raundit dhe pastaj realizuan 2 killa të shpejt e tashmë është Flatra i cili ndëshkohet në pozitën e tij në cave. Do të kemi një fast play nga Magix. E në anën tjetër double push lëshot komplet bësajt nga Sener dhe Rikon. Kjo ja jep mundësin Team Spirit që të futën në mënyrë të shpejt. Është vetëm Genci. Do të kemi një flash pick nga Rikon këtu. Një duel me stil dhe chopper. Sener sak në wallbang. Magix në full info për Gencin dhe Seneri. Rëzik për Gjax, eliminohet. Seneri prapa në cave është i rrethekuar nga Art Frost. Seneri aty shpëtën! 2 kundër 1 i vetëm Magix. Synops në fejt të smokut të të vazhdoj mat play. Ka një AVP në duart e ti Synopsi. E shoh. 40 sekonda të mbetura për shtrudlën ton të dashur Mr. Magix apo çokolada të vitit 3 Mushmallow. Njëzet sekonda full planti Magix 2 kundër 1 Seneri me tjetër wallbang. Tash më vjen kë info për Synopsin 15-13. 15-13 pika e parazimit për Bad News Eagles. E ky është aksioni që po na bën ende gjoll ekipën ton. Ja dhe njëre momenti pra kur në mënyrë teje të shpejtë Rikon e Synops të saktë në këtu. Goditje, mos lejojnë ekipën kundërshtare që të kenë kontrollën e midit. E kjo që ndodhi prej Senerit, nuk e di as vet qysh arriti me i shpëtu Art Frost në atë hold prej midsajtit në drejtim të cave-it. 15-13 për Bad News Eagles. Vetëm edhe një round dhe jemi në finalin e madhe. Ne shojmë e njëti play nga Dunk dhe Zontix. Eliminot Zontix, por që Dunk vjen me kundër përgjigje. Dunk përsëri. E lashet mlaja këto nga ana e voglushit, ku ja përshëndesim mësuesen e matematikës. Otër kundër 3, Team Spirit, në një lojtar më shumë, tashmë do të vi reagimi bënes këtu nga Seneri. Full info për C4, ushje madhe Dunk, që ja letëson lojën është edhe ekipa son, për është Art Frost, i cili po qëndron pra pa ti dhe kërkon këtë. Double eliminim shpëton Flatro. Shot edhe një smoke në afërsi të midit, pra info sa i përket bombës ishte e gatshme. Tashmë është GX me këtë off angle, a do të arri killin ndaj kundërshtarit Chopper Genci. Dëgjon edhe hapat për këtë full rush play në drejtim të asajtit. Blokot Donat. Chopper pozita e Big Box në afërsi të Brokit. Magix është ai i cili do të realizoj plantin e bombës. Genci shon një nate, kuptohet vendodhe ati nga Chopper. Pika e 14 nga Team Spirit. Përsëri pra I play Dunk. Asgjë tjetër nga pesha prej Rusis. Minusi I madh që po vjen në çdo round rrodhazi, pra është vetëm pozita e midit që ky lojtar definitivisht ka me qenë njëri prej lojtarëve më të mirë në botë
në të ardhmen, sepse ka vetëm 16 vjet dhe ka arrit të tregoj super paraqitje, kundërshtari jon dunk. Raundi i fundit, shikues të nderuar. A do të kemi fitore apo overtime? Në 3 pistoleta vazhdon të jetë Bad News Eagles, MP9 në Rigon, M4 tek Flatro. Një smoke për në Red Room, Rigon që ka ngecur brenda në atë pozit. E shojmë. Vazhdon Dong dhe Magics, po afron pra për në pozitën e Kevit. E shojmë, shumë bukur Flatro. Vazhdon me atë full pick, kërkohet eliminimi i kundërshtarit Dong. Vjen edhe ndihma e Zontix, eliminohet Dong nga Senere. Flatro i vëmendshëm. Po një tjetër kill, e realizon këtë Flatro, i vetëm ka ngecur në cave. Zontix ka hapësirë që të përfitojë edhe kohën. Gjithçka barabart, 3-3 chopper. Tashmë i vëmendshëm për këtë pushtë të snop siç paton si qare GX këtu. Ledha tot koka. Në T-spawn kam betur chopper, tashmë po lëshon kjo dyshe për në banana. Art, Frost dhe chopper. Afron në B-main, pozita long tek Rigon me vetëm një MP9. E shojmë. Shumë bukur Rigon, Jiggle P, ka full info tashmë për kundërshtarin chopper dhe Art Frost. Rigon, vazhdon të jetë ende gjallë Rigoni. Përfiton edhe kohën, timingun prej Molotovit për që ndalit në fund nga chopper. 15 sekonda. Çfarë play nga chopper? E pa besueshme. Art Frost në hold për short. GX aty. Sinopsin në tjetër Kencin, 1-1, 25 HP për Kencin. Chopper apo GX? E shojmë. Pesëmbëdhjetë, rikthehemi në overtime. Do të vazhdoj loja, ende, në 3 pikë që do të arrijnë deri në fund. E ai ekip do të ketë pra fitoren e merituar në mapën Ancient. Po ndëgjohen edhe në sej pra, brenda serverit, kërkesa për ndonjë time out apo problem të shtatë teknik. E pam se shumë bukur ishte. E menaxhuar kjo nga dysha Flatro e Senere për që chopper ujku i vjetër, lojtari kyç që ishte edhe në të kaluarën pra në Team Spirit, një prej lojtarëve të parë të themelimit të kësaj ekipe, chopper, për cili edhe gjeneratën apo lojtarët tjerë më herët, legjendën mirë dhe po ashtu I Disbalance. Tashmë ata vazhdojnë në tjera ekipe mikse. Chopper, problem për të gjitha ekipet ka qenë kjo njeri. Magic, Chopper dhe Art Frost. Pozita e double doors dhe e bananas. Flatro i vëmendshëm. Por që nuk ka rrinë të realizoj killin. Një double damage tejet i madh nga One Flatro. Do shojmë kundër përgjigjet që të vi nga sinopsi për shëndetet Magic. Por që ka rritë të futet në timing tashmë Chopper brenda në cave. Kjo do t'jetë ndoshta një problem i madh. Për ekipën tonë shojmë se si Dong pas throjt të granatës vazhdon ende të bëj pik dhe realizon atë kill dhe në fund Sinqes. 4-3 në një lojtar më shumë. Është ekipa Team Spirit. E po vjen kjo nga Rigoni, një solo push dhe full info për ekipën tonë. Shpresojmë që të rikthehet sa më shpejt edhe Genci, po ndëgjohet ky smoke nga Senere. Vjen me këtë call Qaza, e Chopper e dalë dhe Rigoni prapa në atë flank play. Dunk, one tap në Gencin. 30 killa nga Dunk. Eliminot tashmë nga Senere, kundërshtari i Team Spirit. 1-3 duhet një save Qazës të është i rrëfikuar në të gjitha anët, pra e shojmë Art Frost në cave, në CT kemi Chopper, kurse në mid-side vazhdon të qëndroj Zontix. Po vazhdon dhe në fund Senere, por që është e vështirë t'ja del. Rikthehet prapa Art Frost për ndihmë të bashkëtarët e tij Zontix, humbët
Raundi I parë në overtime. Nice try edhe nga Flatro, pro e pam se si shpotoj edhe njëri prej kundërshtarëve që ishte në afërsi të Kevit javë njëra momente, pra ishte Magics, ai I cili arriti të jetë gjallë në vetëm 22 HP. Bëhet chopper. Çfarë one tape aty në regonin. Pika e 16 Team Spirit. Po mblidhen në afërsi të A-mainit. Tashmë vjen edhe ky push apo solo play I Rigonit. Është dan Rigon, bëhet drop C4, ende gjallë Rigon, por nuk arrin të gjej killin e dytë. Erdhe meni araj trade nga kundërshtari Zontix. Shojmë këtë play të sinopsit, shpëtën në 100 sekundit, vjen ndihma e Gencit por. Një miss shot tashmë nga Gjex, Zontix plotson trade-in e dytë. Double kill nga ana e lojtarit prej Ukrainës. Pozita në red room nga Flatro. Ashtu edhe nga Seneri shumë afër tij që qëndron në City kurse në offside vazhdon të jetë ende gjallë Genci. Zontix lëshohet dal nga dal. Ku prapa ati ka dhe Art Frost, sniperistin. Shumicën e rasteve Team Spirit pra me këtë main AVP që e kanë në këtë stil të ngjashëm vazhdojnë gjithmonë të hapin lojën në këtë mënyrë. Një lojtar para ti në çdo aksion. E shojmë, afron por në basaj tashmë, dy lojtarë në cave, Art Frost dhe Zontix. Në anën e B-mainit është Chopper, eliminot nga Flatro. Është ende gjallë kundërshtari Art Frost, e gjen këtë kill ndaj Senerit me info të Zontix, 2 kundër 2, Gjex dhe Flatro. Në half HP kemi edhe Flatro, në arrin të kaloj pozitën e cave-it, një fake diffuse. Art Frost tashmë që ka idhur edhe atë zoom të snipe-it, Gjex dhe Art Frost. Shohim Gencin që vazhdon në full diffuse këto. Para së mokit GX! Një super klash I Gencit! Nuk e ludhi kryt ma shumë pro mu morë me kundërshtarin Art Frost. Arriti me një full diffuse ta parazoj rezultatin super GX në këtë aksion. 16-16. Atë do të kemi edhe një pik tjetër nga Bad News Eagles. Nëse do të arrim edhe këtë pik, besoj do t'jetë GG në ti sajnë nga ona tjenve. E shojmë tashmo dunk. I njëjti play si kurse më herët. E tashma probleme këto nga organizatorët e turnirit. Ju kërkojmë shumë falje. Ishte Flatro në eliminim për Chopper. Një për një. Në atë play të shpejt. Në afërsi të cave-it, Seneri I vetëm, Magics dhe Zontix. Janë dyshja që shumë shpejt do të përballen besoj me qazën. Ashtë në tjetë ende gjallë. Sener. Janë edhe ndima e Rigonit. Vazhdojnë me double play këtu Seneri dhe Rigon. Zontix dhe Magics. Çfarë timing I bukur për Senerin, hapët loja. Nuk kam fare info për Magics, vazhdojnë Rigon me super pick. 3 kundër 2 në një lojtar më shumë, Dunk dhe Art Frost që kanë arrit jenë ende gjallë. Rigon, plejat e atashëm këto. 2 kundër 1, I vetëm ka shketa. Sinopsim në super tjetër play. 17-16. Bad News Eagles në avantazh. Tashmë soi përket edhe pikve të tyre. Besoj që në T-side dhe ta përmbyllin me fitore këto mapa nation. E do ta plotësojmë edhe finalin e madhe ndaj kundërshtarëve Cloud9 sa më shpejt të jetë e mundur. Sepse në këtë formë që është në këto ditë Bad News Eagles besoj që do ta fitojmë të gjithë turnamentin. Presim që gjithçka të jetë live në pjesën e dytë të overtime.
Kemi një problem teknik, derisa të rregullohet. Pastaj do të vazhdojmë. Mos harrojmë që Team Spirit vazhdimisht në City Side ishin në lojë agresive e në shumë pleja në solo pika, sidomos lojtari i Bus Magics. Po ashtu edhe Chopper, por që në pozitën e Kevit është më ndryshe. Pra nga njerë duhet high play me ndihmën e bashkëlojtarit, po ashtu nga ana e pozitës së mesit prej Heaven. Presim edhe pak pra që të rikthehen këto pas këtij probleme që po ndodh vazhdimisht në këtë best of 3 kanë qenë për mi 5 pauza të problemeve teknike nga të dyja ekipet. E sa duket sonte do të mbahet po ashtu edhe finalja e madhe mes Bones, nëse arrin të amposh Team Spirit në ishën ndaj Cloud9. Shojmë njëre tabelen e organizatorve res. Po pra, me njëre pas kësaj ndeshje do të vazhdojmë me finalin e madhe. Shpresojmë që të arrim në këtë finale. Sonte Bad News Eagles Cloud9 besoj do tjetë po 30 minuta pauzë apo 20 minuta do të filloj me njëherë sonte. Po na zgjat ky problem teknik pak si shumë, po që na duhet me prit bënen të shkëlqej deri në fund. Do tjetë e vështira ndaj Cloud9, por që mos harroni do të mbahet mend shumë gjatë edhe ajo fitore 16-6 në mapën Inferno. Dje që ndodhi me atë super paraqitje të djemve e sidomos të sniperistit ton GX, Genci ishte definitivisht i pandalshëm në shumë aksione. Cloud9 gjatë fillimit të pandemisë ishte ekipa më e mira në atë kohë me gjitha turnamentet online, pra me lojtarët Nefni, Inters, Shiro, Hobbit dhe Exile. Një ekip i ri nga Rusia që arriti me pas një sukses, por që pastaj në turnirat në LAN filluan me pas shumë probleme duke
e finalizu edhe atë heqjen e njënit prej lojtarëve që ishte Inters. Pastaj e larguan edhe ajgjellën e tyre nefëni, ku në vend të tyre tashmë e pam edhe transferin e ri duke shiku prej një line-upi, pra ekipën kundërshtare Cloud9 janë të mirë, njëna prej ekipeve më të mira në botë, në World Ranking pozita e 8. Në këtë turnament të resit arritën fitore të jetë të madhe, pra ndaj ish bashkëtarit të tyre Bumiq me ekipën e tij One Win me një rezultat prej 16-8, Cloud9 dhe 16-1, pra me vetëm një pik arriti me marrë ekipa kundërshtare One Win. Ishte mapa Inferno, pra njëna prej mapave më të dalluar nga Cloud9. E që dje Bad News Eagles nuk ja vete fare letrat, po ashtu dhe fitoren që pat ndaj ekipës prej Turqis Eternal Fire me legjendën Xantares, ku tentuan deri në fund Eternal Fire, por u ndalin me një rezultat 16-13 në fund, po ashtu dhe kjo në mapën Inferno. Cloud9 ka arrit me pas probleme shumë edhe me ekipet maja si kur G2, po ashtu dhe Vitality, në anën tjetër edhe nga Fnatic, ku pësoj një humbje në kollën të Gjermanis. Dhe nga ekipa Ents, që tashmë po shkëlqejnë, sidomos me transferin e tyre të ri nga Izraeli, lojtari Nërc. Një mix team me danezin Snapi, pra lideri skuadrës, Nërc nga Izraeli, Maden prej Montenegros, i vetmi lojtar nga Mali i Zi, që arriti me pas sukses shumë të madh në skenën e CSGO-s, Diha prej Polonis, njëri prej ajmerave më të mirë, dhe San Pejës, ish lojtari i Movie Star Riders, main avapoja e tyre që tashmë atë rol e vazhdon ta ketë në Ents. Ekipa World Ranking pozita e 2. E prej lojtarëve më të dalluar dhe më të mirë, pra e pam edhe përfundimin e CSGO-s, ku tashmë jemi shumë afër edhe lansimit të lojës CS2, ishte Zajvu prej Vitality. Lojtari me më së shumti trofe herën e fundit, paraqitjet e tija më të mira.
pastaj arritën me mposht navin 2 apo 3 herë radhazi në best of 3 me rezultate prej 2-0 Vitality herën e fundit në turneun Gamers 8, ku në fund u shpallën edhe kampion. Vitality mos harrojmë edhe në majorin e fundit, pesja mikse e që përfaqësojnë Francën si organizat me bashkëtarën e tij Zajvu Apex. Kjo dysha arritën deri në fund që ta plotësonin ekipën Vitality, duke u munduar vazhdimisht derisa arritën ta krijonin një pesë ashtu edhe siç duhet. E në fund erdhi edhe transferi i ri pas përfundimit të majorit, pra me heqjen e lojtarit prej më të mirëve në botë që ishte në peshën e Astralis Dupri, kurse sot kemi talentin apo lojtarin më të ri në moshë që ndodhet në Vitality është Flames. Edhe ky po ashtu nga Izraeli, bashkëlojtar shumë më herët me Nerds dhe po ashtu tashmë me shokun e tij të skuadrës, lojtarin Spinks, po ashtu edhe ky nga i njëjti vend. E pa në flatrën që ishte disconnect nga serveri, ndoshta ka pas më herët një problem teknik, por që kjo po zgjat arsyeja pse llogaritini që jeni e zëzve në mapën Ancient nuk nalen. Bile mu mi alshu edhe pak zonin ashta njet na i far leleki të këndu aty në T-Spawn ose në City. Nuk kemi ndonjë info ende, po që po presim çka do të na sjell deri në fund overtime i dytë. Tashmë në T-side ekipa jon Bad News Eagles.
Na zgati pak si shumë, kështu që po shkojna me një shert klanit për këto prize poola që i kena bo gati në vazhdim e sipër edhe për lojën CS2. E na bo dikun 4.000 members, vazhdoj e gjoci në fejsit, të i bojna bile një 10.000 shipe deri me 1 janar të vitit 2024, atër do të vazhdojmë me price poola prej 400-500 e deri në 700 euro në tabel. Është e ngjashme, pra si me lujt fejsit normal, si me hi prej klanit, i njëjti sistem është. Kena arrit me bu një partnership me fejsitin, për shkak se e kam pa dhe fitoren e madhe të bënes. Edhe këtë shikueshmëri të madhe që po bëhet në vazhdim me tutje në suport të ekipës unë. Yeah. What's up? What's up? What's up? Congratulations Thank you. for Arsenal win. What? But Spurs is ahead. I have Will walk. fucking hell, my. Respekt për kapitenin ton me Arsenalin. Që ata që janë me Arsenalin, knatësi me këshyrë futbol edhe si vjetë. Se na tjertë të janis për Manchesterit, nashta pi lidhë 7 që dhe sa të blena i farë shëike me këthy cevan e naftës ka Anglia për vetë sitit e me po dritë me sy. Se ja ka njës edhe atat ligës tret, pra me na mujt me rezultate 3-1, 4-1, rëzika 5-0 me na shu poshtë. Mos të foli për Chelsea e flatrës. Më do këtë Liverpool i kërka nuk ka. Ju që jeni me Arsenalin, se ata që janë me Cityn ata veç rrajnë, se City s'ka po sponsa kur, veç që qëtë në kush jerëm, bot aty me Guardiolin, edhe me pare të arabve. Respekt edhe për Liverpoolin, knatësi me pa dhe Liverpoolin, sidomos me trajnerin që e kanë definitivisht me të knatë syt. A unë për veti nuk guxoj me fol për futboll, e kom dalu me Gjoni, kete pasa contigo Gjoni, faleminderit shumë për subscribe, respekte bruda jon, Zoti dhosht bereqet.
Krenar sa s'ka me këtë ekip. Faleminderit shumë për këtë koment. Bruda jon me 3 pika. Nuk e di ku e problemi, alo, është e kundërshtar të ndoket Team Spirit, edhe pse kem shumë të nxehtë, por lojë që shumë keqe në nalën si në gjyst, e që tash po fillon gjithçka. Jemi live, e shohim sekondat po ecin, po në anën tjetër edhe transmetimi këto prej organizatorëve të resit, shpresoj që mos na ndalet sepse po ka glitch në shumë raste. I ka ardhë vakti gjumit edhe voglushit. Faleminderit bruda jon. Vazhdojmë live. Na duhen pra vetëm edhe 2 raunde që ta fitojmë mapën e ishën në T-side. E shohim ku po mblidhemi tashmë me 3 litar në pëmen, do t'jetë një explode për Bad News Eagles në drejtim tek Team Spirit, 2 shot Chopper dhe Magics. Probleme këto edhe për transmetim të lojës, derisa timën call direkt me ata tash në Beograd organizatorët, nuk e di arsyen pse më na ndodh kjo. Ju kërkojmë shumë falje. Vazhdojmë. Ishte në një klas Magics kundër 2 lojtarëve ta, pra që arriti me bo diffuse, por që bëneja nuk e ka ndërmend të ndalet. Vazhdojmë për në B-side. Është një play shpejt i kundërshtarit dunk që tash më realizon këtë double kill nga pozita longot e që ndalit prej Senerit. E shojmë në një situatë 1 kundër 1, Seneri ndëgjohet nga Zontix. Probleme, apo jo për qazën! 18-17, ishim shumë ofër ta përmbyllim mapën e ishën më heret, por që fatkeqësisht në një situatë 1 kundër 2, Magics arriti me një full diffuse ta gjej edhe pikën, por ekipën e tij pikën e 17, ja dhe njërë ky replay. Qysh nga fillimi i raundit ishte Gjax në hapjet e lojës, pastaj futja e Rigon prej pozitës së Kevit eliminoi Art Frost dhe në fund Seneri me super clutch ndaj kundërshtarit dunk dhe lojtarit tjetër Zontix. E shohim me njerë edhe përgjigjen e Devil Walk me një timeout të shpejt për ekipën tonë që ta marrin veten shumë më mirë, të vazhdojmë deri në përmbyllje të këtij best of 3, besoj tashmë është rrodha jonë dhe momenti ku duhet ta tregojmë veten, ta japim maksimumin për pikën e 19 BNI, sepse me këtë round do të përfundoj gjithçka. Shikues të ndëruar, ja njëre një boost tjetër për Gencin,
Këtu nga Flatro, lëshot një molotov në drejtim të tëre. Kemi një damage në drejtim të djemve, është edhe chopper me një full swing nga pozita e kemi tashmë është Flatro ku do të kërkoj killin ndaj kundër në 8 HP dhe në fund e gjen killin ndaj Flatros chopper e pa besuar. Do të kemi besoj edhe një tjetër overtime. Është e vështirë, pra 2 lojtarë janë bad news Eagle. E shohim edhe kundërshtarin Dunk që ka një disconnect. Frost eliminon Rigonin shumë afër ti kalon. Vëllën qaza vetëm në hold për në dënat, eliminot Zontix. Shohim se mire që rikthehet prapa për që ndalit ekipa jonë. Barazot rezultati edhe pse ishin në një minus prej lojtarit Dunk. E shohim disconnectin e ti prej serverit. Besoj një tjetër time out do tjetë për këtë problem teknik. Nuk e di arsyen. Çka është duke ndodhur këtu prej kundërshtarëve Team Spirit? Është ndalë loja në gjitha kanalet, edhe në Blast, edhe në Relog. Të organizatorve presim rikthim të futet në server.
Kena problem me internet, pra me rjet edhe BNE-a, përveç problemit që e pat edhe lojtarin tjetër i rusëve Donki, e pam që dul edhe disconnect. Pra në këtë super turnir gjithë dhët me pas një problem dikun. Ja në alëshot e mrapshta hupin vet, ja kur t'jena në top form, s'ka me bu diçka, po nuk ka dërt, ditë e mira po vinë për BNE-n e për gjithë juve që e dëni komplet Bad News Eagles. Thonë ju ka ra me lujt për mi 100 ping pej fillimit të mapës Ancient edhe kanë arrit me menaxhun mënyrën më të mirë djemt këtë best of trash. Adrea të respekte, nga pas ka përshëndet dikush kongën e gjë sabrim, fund si të kryet nuk I dua bardhësit, përshëndetje direkt për tezët në Moskë atje. Ka mu bo mirë, po flat, po qaj, po tana po. Mos harroni me marrë pjesë në giveaway, e keni edhe një javë këto 3 thika që kanë mos kepën Hellcase, shkojna me një reklam të Hellcaseit edhe po presim që gjithçka tjetë gati edhe me vazhdu lojën se edhe na kena probleme me internet, po ashtu edhe njoni prej lojtarëve të rusëve. Rrini me ne, shumë shpejt do t'jemi live. What a surprise. Guns for $1 yet again. Not tired? Stop wasting time and money on junk. With Hellcase, your inventory will turn into a fairy tale. Be smart like the terrorist. Hellcase, turn your inventory into
e longut nga flatro. Afro në këtë pozicion, Magic